Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 306 gradë. Normalisht kjo fundjavë që kaloi, që na ndau që nga jeta e kaluar, ka parë një tritol të fuqishëm që hodhi një makinë të një zotërie me emrin Alushaj, Agron Alushi, i cili humbi 2 këmbët. Por ndërkohë kemi patur dhe një, si thuaç, debatim në një seancë gjyqësore për protestuesit të cilët u ndeshën me policinë, duke kërkuar të shkojnë aty ku e kanë vendin, në kuvendin e Shqipërisë, për të dorëzuar emocionet e tyre dhe për thënë fjalën e tyre për padrejtësinë që u bëhet banesave të tyre, shtëpive të tyre, të ardhmes të tyre, kursimeve të tyre. Titulli i emisionit është Po burgoset populli. Kryeministri kërkon nënshtrim dhe pranga për opozitën, dhe kjo vjen jo se duam ne, jo se gjetëm një titull artistik, po sepse normalisht ka kërcitur, për themin thojza, edhe një kallëzim për prishje qetësie, për prishje të rejtë publik, dhe për kryetarin e Partisë Demokratike zotin Basha, dhe për deputet të opozitës, të cilët kanë qenë pjesëmarrës në mbështetjet e protestuesve të Unazës e Madhe ose të Astrit, tani më një segment rrugor i bërë tepër i famshëm në mënyrë të trishtueshme. Por post sot paradite ka patur një tentativë, do ta interpretoja unë, për sposimin e vëmendjes, një takim si thuaç me shumë fanfara, me flamur, me deklarata të forta, midis kryeministrit të Kosovës zot Haradinaj dhe kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, ku është folur për të parë për bashkimin etnik rreth viteve 2025. Pra, si thuaç, në momentin kur darra e problemeve dhe përplasjeve të brendshme sociale shtrëngohet fort, duket se gjetja dhe zgjidhja është që të shohim tek e ardhmja që do të vijë ndritshme, bashkuar, patriotike etj. S'ka asnjëri asgjë në lidhje me këtë. Shumë mirë që flitet për një bashkim kombëtar, të paktën bashkohen ca gjëra, ca kultura dhe të shëmben ca mure, të shëmben ca tra që janë shumë të kushtueshme për të kaluar nga Tirana në Prishtinë dhe Anasjetas, por tra shumës. Por gjithsesi duket një tentativë për të spostuar vëmendjen nga një hall shumë i madh. Halli përbëhet nga 3 elementë kryesorë, të paktën sintetizohen si gazetar. E para, banorët të cilët detyrohen sipas qeverisë të dalin në rrugë në asistencë me shtëpia borxh, apo si thua, disa prej tyre tani që flasim ndoshta na ndjekin nëse i lënë mundësinë ta shohin televizor nga burgu, pra janë të burgosur se protestuan për drejtat e tyre. E dyta, kemi një rrugë e cila për 2,2 kilometra, thot dikush, 1,9 kilometra e madh dikush tjetër. Disa vepra arti nën kalim mbi kalim, që mos jam hakun as kujt e një urë të ngritur, shkon e gjitha 40 milion euro. Dhe në këtë 40 milion euro, kjo është një shifër kolosale për 2 kilometra autostradë, në mes qytetit, një rrugë të shtruar, një rrugë që nuk hapet, as shkëmbore, as zgurore, as kodrinore, as zë. Do të protestosh edhe për këtë, ja vlen. Pse ky çmim? Pse ky shpërdorim? Jo më që të paktën brenda këtij çmimi me shpërdorimin brenda, të ishte edhe dëm shpërblimi korrekt dhe i ndershëm për ata të cilët kanë ndërtuar për 20, 30 vjetësh, 10 vjetësh jetën e tyre, të ardhmen e tyre në një vend, duke besuar tek shteti i cili duke mos i prekur, apo duke ju thënë në fushat elektorale që do legalizoheni, gjithçka do rregullohet, bile pa lek fare, vetëm na votoni, do legalizoheni etj. Atje, mendonin që mundi i shtëpive të tyre, mundi i kursimeve të tyre, do kishte, si thua, atë shpërblimin e merituar sipas kësaj kontrate gojore me shtetin. Prandaj kur kontrata gojore me shtetin. Ndërkohë, kemi një vendim të gjykatës e cila lë në fuqi arrestin për një pjesë të protestuesve dhe familjarëve të protestuesve, një pjesë përfaqësues të cilët kam dhe sot në studio, por nuk do i them tani. Të shohim pra vendimin e gjykatës si është një drejtësi, do thojë unë, e pa drejt ndaj atyre që protestojnë, dhe kuptohet, nuk e di nëse është ndërmarrë deri tani ndonjë hap për të vënë paktën në optikën e drejtësisë këtë padrejtësi të madhe që bëhet ndaj atyre që do dalin nga shtëpia, dhe sidomos ndaj një volumi kaq të madh financiar që do shpenzohet për kaq pak kilometra autostradë, po të shohim të prezantojnë të ftuar dhe fillojmë rrëfimin dhe debatin tonë. Vendimi i gjykatës, po.
11 të arrestuarit e protestës së Astirit pas 72 orësh në komisariat kanë dalë dje përpara tokave të zeza për masën e sigurisë. Jashtë ambienteve të gjykatës, banorët e Unazës së Re kanë vijuar protestën me thirrjet "Lironi djemtan" dhe kanë hedhur akuza në adresë të qeverisë dhe Kryeministrit Rama. Ndryshe nga kërkesa e prokurorisë, gjykata vendosi të lirojnë masën detyrim paraqitje 10 prej protestuesve, ndërsa u vendos arrest me burg vetëm për njërin prej tyre. Prokuroria kishte kërkuar masë arresti me burg për 6 prej tyre dhe detyrim paraqitje për 5 të tjerë. Gjyqtari Bestik Hoxha vendosi arrest me burg vetëm për një nga të arrestuarit, Linda Protoduari, ndërsa për 10 të tjerët u vendos detyrim për të paraqitur 3 herë në muaj në prokurorinë e Tiranës. Të akuzuarit kërkuan lirin duke u shprehur se nuk kam pasur qëllim të godistin mbi forcat e rendit. Një prej tyre, Lulzim Dozhani, i arrestuar së bashku me bashkëshorten, kërkoi nga gjykata që të lironin të paktën njërin prej tyre në mënyrë që të kujdese për fëmijën 7 vjeçar. U thënë që vetëm na lëni njërin shkojmë ta marrim fëmijën na pret siç po e gjithë fëmijët e tjerë. Gjykata dha masën e sigurisë burg me afat 30 ditor për 50 vjeçarin Ilyas Katira, që tentoi të godiste me këpucë kryeministrin në ambientet e spitalit të traumës. Arrestimi 11 protestuesve u bë për veprat penale, plagosje e rënd me dashje, organizimi dhe pjesëmarrja në grumbullime dhe në manifestime të paligjshme, prishje e rendit dhe qetësisë publike, si dhe goditja për shkak të detyrës. Në nisje të seancës, deputetët e opozitës tentuan të hyjnë brenda në sallë, por nuk janë lejuar nga policia, ku pati edhe një konfrontim mes tyre. Policia e Tiranës ka proceduar penalisht kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, si edhe disa deputetë të tjerë të opozitës për protestën tek Unaza e Re në datën 23 nëntor. Përveç Kryedemokratit, janë proceduar penalisht edhe deputetët Ervin Saliani e Klevis Balliu. Ndaj tyre rëndon akuza për 3 vepra penale: organizim dhe pjesëmarrje në grumbullimet të paligjshme, prishje e qetësisë publike dhe pengimi i qarkullimit të mjeteve. Personat për të cilët u vendos detyrim paraqitje dhe arrest me burg janë Alban Ahmet Cenaj, 36 vjeç, Linda Protoduari, 30 vjeç, P.A. 17 vjeç, Fluturim Goleci, 30 vjeç, Rushdi Daci, 53 vjeç, Marcel Villari, 28 vjeç, Eriona Dozhani, 30 vjeç, Lulzim Dozhani, 45 vjeç, Ali Nalic, 35 vjeç, Amarildo Sinanaj, 30 vjeç, Shpati Bilbili, 31 vjeç. Të mos bëhen mish për topat e Lul Kadriut, Kadri Vasilit, Flamur Saliut, bashkë me Ervinin e Lulit dhe djalën Fariut, se këta dalin një xhiro andej, hedhin benzin, vën shkrepsen dhe ikin. Ama zjarri antiligjit djega ata që u ven nga pas qorasi. Për shembull, ata që janë arrestuar pas ekseseve kriminale me lëndë plasë dhe me goditje të policisë, që quhen plagosjen e rëndë të pafalshme të policës 24 vjeçare, do ishin në shtëpi sot, jo në burg, po të mos kishin shkuar qorasi, pas kadrinjve pa din, pa iman, dhe as nishan, cilët fjetën në përshpia mbrëm, dhe sot do dalin bëjnë prap një xhiro andej nga Unaza dhe kërkojnë prap mish për top. Kjo pra është edhe deklarata e cila e shkëputur me kryeministrin para 2 ditëve, në fakt, ku si thua ka element kërcënimi pa diskutim, ku thotë që shiko kush del protest përfundon burg, kurse ata që nuk dalin protest, plen sot në shtëpi. Tani për të folur për këtë çështje, shumë dramatike mendoj unë, kam të ftuar këtu zonën Linda Protoduari, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zonë Linda, unë ndoqa ditën e njëjtë ke emisioni i kolegut Rakipje dhe më bëj shumë përshtypje fjala juaj dhe prandaj ju ftova, sepse ju praktikisht keni njeriun tuaj në burg dhe në këto momente që ne flas. Po. Kush është në burg në këto moment? Në burg ndodhet djali im, Doriani. Sa vjeç është djali? Lutem zërin e zonjës Protoduari më shumë. Djali është 30 vjeç. Ma do se pas informatave i kemi do dhe burri ju e ka qenë i burgosur ca ditë? Po, burri Po ç'a krimi ka bërë djali dhe burri në këtë rast? Absolutisht asnjë gjë. Djali im thjesht proteston, kërkon të mbrojtë çatin e shtëpisë vet. Ne të gjithë atje që jemi të gjithë për një qëllim. Përpara se sa gjykata të marrë vendim të lejë masën e prokurorisë në zua tyke profesori e avokat që ka pëtu në studio, mirëmbrëma zë Gjokutaj. Mirëmbrëma. Po përshtatët e zotin Lutfi Kastrati, mirëmbrëma, i cili është gjithashtu një
banor në proces, po themi, protesta. Kthem dhe një ke zoja Protoduari. Pra, do më thënë, kanë kapur gur me dorë, drasa, kanë goditur në policë, kanë bërë në veprim, ka filmime, ka fotografime? Absolutisht, djali im, vetëm se ka folë në mikrofon, absolutisht nuk ka bërë asnjë gjë më tepër. Dhe në përballje me policinë, është pikërisht se unë e kam ngritur zërin dhe kam bërë debate me Kryeministrin e Shqipërisë në spitalin ushtarak kur isha e shtruar, dhe isha e bindur që djali im do dënohej, se e di që ai është një akmarrës. Kush ai? Kryeministri vendit. Ju mendoni që ka fuqi Kryeministri të komandojë gjykatën? Patjetër. Të lërë në burg djalin tuaj? Patjetër që Kryeministri vendit i ka të blera me prokurori, me gjykatë, me të gjitha. Dhe unë këtë do ta kërkoj se trupi im është i gjithë ple. Më ka nipur policat mbi të. Zoj, kemi disa foto tuajat, të cilat unë pa ju pyetur direkt dhe live që mund t'i japim apo jo, ne do të kërkoja leje, se kemi, këtë që thoni ju, janë disa fotografi që të regojnë ato të zezat që keni në kuriz, në shpinë, po, vetëm, po, ate, i sekund, ja ku i kemi, këto janë fotot të cilat të regojnë se si zonja Protoduari, një kriminele rrezikshme që mund të rrezikojë rendin, një kriminele, dhe më kujto, një kontrabandiste madhe, droge, armësh dhe pistije shtera të cilat ne i shohim makinat shtrenjta apo lokale më të shtrenjta, so Shqipëria ata që i bëjnë, kjo zonjë ka marrë këtë, thosh këtë ledhatim, këtë përgëdhelje, të nxira nga dashamirësia dhe qetësia, gjaktësia e policisë shqiptare. Është një turp i madh që unë nuk dua ta ndaj si qytetari të vendit me askënd. Vazhdoj prezantimin e panelit, më falni një sekondë zonja Lindita. Kam Mirilda Tili, gazetare e Fax News. Mi mbrëma, faleminderit që erdhët në këtë studio. Ju një gazetare cila e keni ndjekur me shumë pasardhë nga shumë afër të protest dhe kontributi juaj do të ishte shumë i domosdoshëm. Sepse jo të mbaj pak shpinën e zonjës Protoduari, sepse është një turp kombëtar. Turp kombëtar. Një grua e cila nuk përbën rrezik përveç fjalës saj dhe protestës saj të trajtohet në këtë mënyrë. Turp, dhe unë si gazetar, si qytetari të vendit thoja ministrit Pleshi, ti investigoj, të vettinguj për policinë i lënë përgjysëm nga ish ministri Fatmir Xhafa, kush ka guxuar të vërë këmbët, shelmat tek integriteti fizik dhe trupor i një zonje e cila nuk është as kontrabandiste, as kriminele, as nuk është kapur me armë, duke lënduar dikë dhe është, po themi, neutralizuar me mjetet forta dhe të dhunshme. Zoti Bejdo Malo, faleminderit që jeni në studio dhe ju sot. Faleminderit juve, nderuar Xhej. Kërkoj ndjes se më kapi një emocioni se ishte i pash për herë parë, më thanë që sidomos për familjen Protoduari. Jo, është e rëndë, domethënë është e rëndë kur nuk e di, po do flasim gjatë këtij emisioni dhe Endri Shabani mbrëmë Endri, i cili është një aktivist i përmendur social, e ndan jetën e tij ndërmjet Londrës dhe Tiranës. Nëse do ndodhte në Londër Endri një gjë e tillë, çfarë do ndodhte me policën përkatës për një protestuese në të drejtën e vetë zotit kur i thotë? Nuk besoj që do ndodhte sepse unë nuk mendoj se ju i bët apel ministrit brendshëm duke pretenduar që ose meqenëse ka marrë detyrën, mendoj që ju prezumuat që ky nuk është një vullnet shtetëror. Unë mendoj që ky është një vullnet shtetëror. Pra, është e kohë tani të kërkonin policët e Enver Hoxhës që pse arrestonin njerëz që ankoheshin për se s'ka bukë ose se s'ka miell. Domethënë ai ishte një vullnet shtetëror për të arrestuar, për të dhunuar njerëz që merren me politikë. Pra njerëz që ankohen për problemet e qytetit, njerëz që ankohen për problemet e veta, njerëz që kërkojnë drejtat e veta. Dhe ajo që realisht po ndodh, dhe fakt ka pafundësisht studime për ta vërtetuar këtë, është që rritja e pabarazisë ekonomike midis elitës drejtuese edhe popullit sjell dal nga dal një represion dhe më të madh të elitës drejtuese, sepse ai nuk e mban më me llafe, me strategji, me fjalë etj. Kështu që në këtë moment fillon lëshon policët në rrugë.
Pra nuk do ndodhe në Londër, nuk do ndodhe në Londër, sepse në qoftë se një polis do lajthiste, do mbante përgjegjësi penale. Do lajthiste, çfarë do bënin ti të do mbante përgjegjësi penale, absolutisht. Do ikën në burg ai. Absolutisht, absolutisht, sepse do ishte nuk është një aksident në krye detyrës, apo jo? Po jo mos shiko, normalisht policia vepron për të neutralizuar rrezikun, tani çfarë rreziku ka zonja? Nuk e di. Nuk e di, e di që ka bërë. Se ne po flasim... E di që ka bërë dhe duhet patjetër një investigim brenda organit policisë për të zbuluar kush është polici që ka bërë këtë gjë. Po pra, po, problemi është se nuk është vetëm zonja, ma këta kanë ushtruar dhunë në mënyrë sistematike të gjithë. Po marrë një figurë femërore enka, sepse ndoshta një mashkull mund të ketë, po them ku diun, në pasionin e protestës mund të kap diçka, mida e shoh që ke. Nëse bëhet fjalë për dhunën, më lejon, unë kam ndjekur këtë protestë për 23 ditë. Ndoshta nuk kam qenë 23 ditë çdo ditë me ta, por të paktën gjysmën e ditës unë kam shpenzuar me banorët e gati jemi bërë familjar tani, por kjo nuk është argument. Argumenti është që kjo protestë ka parë shumë dhunë dhe ka parë shumë dhunë për sa i përket gjinisë femërore. Të mos harrojmë që është anashkaluar një fakt i jashtëzakonshëm, siç ka qenë humbja e një fëmie në këtë protestë. Një zonjë shtatzan ka humbur fëmijën, pak rëndësi ka nëse ndodhi ditën e protestës tek komisariati, siç u diskutua herën e parë, apo 2 ditë para komisariatit. Për shkak të dhunës së ushtruar, qoftë kjo psikologjike dhe fizike, sepse për 23 ditë ne kemi parë shumë dhunë të ushtruar, edhe nga ata që janë quajtur nga ana e banorëve si provokator në protestë, ku ka pasur konfrontim fizik, ka pasur grushta, madje edhe një kolegu ynë është dëmtuar pikërisht në këtë protestë, dhe sërish kjo u anashkalua. Por unë do t'i mshoj faktit që përveç kurrizit të nxirr të zonjës, ka dhe kurrize të tjerë dhe zemra të tjera të lënduara. Dakor, kisha dhe gishtat e thyer të atij djalit që ka akuzohet që ka hedhur kapsollën e tij ndaj policisë, e cila tani po kurohet dhe shumë mirë bën që kurohet në Turqi, po gishtat e thyer të djalit, ja ku i kemi dhe gishtat e thyer të Emilian, si quhet me që Emiliano më duhet? Daniel. Danieli është dhe një student ekselent. Po. A mund të shtoj diçka me Pati dhe të mbaroj zonja tani direkt. Po, e njifi Danielin, mbaj Danielin në ty. Danielin e kam në komshi. Danieli është një fëmijë që po të mos ishte kjo protest në Unazën e re, as nuk do ta njifte njeri si dhe i mbirë. Si dhe i mbirë. Se janë fëmijë të edukuar, vinë nga një familje me tradita, kur rrugëve lë drogaxhin, lë dhe të dënoj në 2018 fëmijën tim që me zje kam rritur, atë fëmijë nuk e di as vetë. Dhe kam një javë në shtëpinë time nuk ahet as bukë, as gjë. Normal. Zhej, të bëj një ndryrje të vogël, unë me kem tek familja. Një sekond, më ta dëgjoj edhe pak një sekond. Ku e keni takuar djalin për herë të fundit? Sot ishit? Jo, nuk vajta do të sot se isha smur, isha pa qef. Jem shoj vajti kur fëmija tim leqë ashtu, po nuk jepnin as ushqime, as roba, as një gjë. Nuk të lejoni që t'jepje, nuk ka mundësi. Absolutisht, duhet të themi që Doriani është në Fushë-Krujës. Se ka një drejtor të ri të përgjithshëm të burgjeve, ose janë njerëz që njoftë, kam pirë dhe kafe me këta, tani kafe na shkon pas shpine, zoti Cipa më duket drejtori i përgjithshëm i burgjeve, po. Atë zoti Cipa, në emër të njëzëllokut të asaj që njihemi dhe bashk, kemi një denoncim të sapo bërë direkt live në emisionin 360 zonjës Linda Protoduari, e cila bashorti i saj nuk është lejuar të dërgojë ushqime dhe veshmbathje tek djali vet. Nuk i ka rendi këta, janë akoma në paraburgim. Derisa merr vendim gjykata. Atë i ka gjithmonë, e ka sa të lësh. E kanë quar në Fushë-Krujë. Doriani, nuk e u flas shikoj. Me pa të rast e ka rendi apo i ka bëj këtë mesazh Sandro Cipës? Atëherë në momentin, jo, shikoj, mesazh Stefan Cipës edhe Sandro Cipës. Shikoj, kur i bëhet mesazh kryeministrit, të gjithë të tjerët e kanë xhep mesazhin. Jo, nuk besoj se ka dhe përgjithësi personale. Ka përgjithësi personale të Gjokutaj. Po, patjetër, po. Drejtoria e policisë vendi ku bëhet arresti dhe deri në momentin që gjykata merr një vendim. Në rast se gjykata vjen me vendim për të mbajtur në arrest në burg, atëherë personi jepet drejtorisë burgjeve, e cila në bazë të vendeve siç i kanë atë organizimin, fluksit të paraburgosurve i shpërndan për institucionet e ekzekutimit të vendimeve penale. Okej, atë, vazhdoj pak, duhet të gjë pak, akoma dhe pak rëfimin e zonës Protoduari. Atë, tentuat të çonit veshmbathje dhe ushqime? Dhe ushqime djalit në burg, normal. Sa ditë ka djalit që është në burg tashmë? Sa u bë? Sot 4 ditë. Sot 4 ditë. Sot 4 ditë. Por në këto 4 ditë e ka takuar bashorti juaj? Sot djalin ma ka nisur në Fushë-Krujë dhe vajti im shoj nga mbas. Po? Që i qova roba të ndroj, se kishte
4 ditë. Arritet sot të jaçonit të robat. Po. Mirë, kjo është një gjë e mirë. Normalisht, si keni këtë, ekziston këtë solidariteti i komshive, njerëzve, dhe pse kjo goditje ka që madhe ndaj jush personalisht? Ju keni folur shumë ashpër dhe keni ngritur gishtin det për drejti duke akuzuar kryeministrin e vendit dhe me thënë drejtë për sa i përket guximit njerëzor kjo ju nderon, por për sa i përket vendit ku jetojmë, kjo ju ekspozon ndaj një risku shumë të madh dhe unë falenderoj që erdhët këtu duke vazhduar se thuash atë momentin tuaj të guximit qytetar personal dhe mendoj, nuk e di po bëhem diskutantë këtij panelit pa dhënë fjalën ftuar, mendoj që gjesti juaj ka një forcë emancipuese ndaj asaj shoqërie që në shumicën e rasteve është e heshtur në mënyrë të turpshme dhe në mënyrë flagrante ndaj gjërave të këtyre përmasave. Një pyetje tjetër, pasi do rrim gjithkohës në panel deri në fund të emisionit, keni pas ndonjëherë mendimin që të bërit një kompromis, si thosh, ta unit pak hundën, kokën, të gjeni një formulë të ndjeshe e thyer deri diku? Ndihem kaq e thyer sa nuk e ke iden, sepse çunin ma kanë arrestuar kur ka ardhur, unë kam qenë pa ndjenja në spitalin ushtarak. Të thash. Se ishit pa ndjenja në spitalin ushtarak, nga ato shelmat, të lutem edhe një herë ato gjurmët ato lurasin ato gjurmët. Dhe isha në efektin e ilaçeve dhe në mënyrë kur ka ardhur Kryeministri në spitali ushtarak, më ka ditur vajzën që ishte e plagosur dhe ka dendur te këmbët e krevatit tim dhe po shikonte. I thot kunata ime që më rinde më bënte shërbimin, i thot është mirë një qytetare këtij vendit të bëhet kështu? Dhe a i dhe në mënyrë më arogancë, thot, nuk kam ardhur për ty, thot. Unë nuk isha na një kriminele, unë isha thjesht një qytetare vëndit, po kërkoj të drejtën time. Dhe do ta kërkoj. Dhe shtëpia ime ta bëj publikisht këtu, do ta mbroj vetëm me gjakun tim, se kam hedhur mundin dhe djersën e 30 viteve në atë shtëpi dhe i kam paguar taksa këtij shtetit për 30 vite me radhë. Ndoshta herë ngrën, herë pa ngrën. I kam rritur ata fëmijë me shumë sakrifica. Prandaj, i bëj thirrje publikisht prokurorisë që të mos bëhet palë me kryeministrin, t'i jap drejtimin këtij se ai po na i çon djem drejt policisë që po përballemi me policinë. Kemi 25 ditë në protestë, 25 ditë në protestë dhe nuk kemi pasur incidentin më të vogël. Ndërsa kur vjen policia, normale që protestë është ajo. Por çfarë më mbajti djali në burg? Se ngriti zërin më tepër, se kërkonte të drejtën e vet. Por çfarë e mban Danielin e vogël që është student atje, 17 vjeç fëmijë, dhe ti ashkeli policia e shtetit t'ia thyej 3 gishtat e dorës. A është nën ajo që ka një javë që logarit me djalin? Bejdo, fal, një pyetje, është ky djali, Danieli është i akuzuar për këtë shashkën që ardhë të kurizi inës, apo jo? Po. I policis... Ka një... Mirilda më korrigjoj që se ka Po, ai djali shashkë. Pra, dhe... Jo, nuk është vërtetuar plotësisht. Nuk po themi se vërtetuar, është djali i akuzuar. I akuzuar deri tani, mbajtur sot. Atë, thyerja e 3 gishtat, më zini pak dhe një 3 gishtat, më këtu do di Amnesty International, më këtu të po ndodhin... Më falë, 3 gishtat... Mbi këtë djalë janë lëshuar si skifter 20 polica. Jo vetëm gishtat, po ta shikosh edhe trupi tia, i gjithë trupi, është me gjurma, do nëse këpucët e policave dallohen nga këpucët e qytetarëve, nga forma e gomës si kanë poshtë. Dhe po ta shikosh ai djali, nuk është vetëm 3 gishtat. Tek ai djali ka një dhunë shumë të madhe dhe unë kam folur edhe me avokatin Alfred Duka, dhe djali ka vajtë vetë dorëzohet në polici. Ata kanë dalë, e kanë rëmbyer, ka qenë me baban, të vetë dorëzohej. Nuk kanë asnjë provë filmike apo kamerë që ky djalë të jetë ai njeri që i hodhi, se unë kam pas dhe fatin e mirë që edhe nenën e Ina Anukës e kam njohur, është një zonjë nderuar, nuk ka lidhje fare. Gjithsesi, sot është bërë një gjyq. Ajo ka humbur, dhe policia shket ka humbur 4 gishta, këti thyet 3 gishta. Jo, nuk ka humbur 4 gishta. Nuk ka humbur 4 gishta. Nuk ka humbur 4 gishta, nuk ka humbur 4 gishta. Po më ta ceroj po një publik. Linda, lutem. U diskutua shumë për çështjen e numrit. Cila
Cila është plagose, çfarë niveli plagose? Ina Muko është larguar nga spitali ushtarak drejt Turqisë në orën 8:30 prej spitalit, e dëmtuar në gishtin e madh të dorës së djathtë. Sipas mjekëve, gishti u mbajt në frigorifer për shkak sepse pretendohet që t'ia ringjisin sërish në Turqi, është drejtuar drejt spitalit. Një gisht, gishtin e madh të dorës së djathtë. Kjo është gjithë situata dhe mendoj që t'ia vënë sërish. Jo, e gjitha u bën. Ka djegje në mjekër, pak. Jo, nuk ishte se unë kam parë me sytë e mi. Unë kam qenë edhe kemi qenë dhe me transmetim live në Fox News, nuk ka dëmtime në fytyrë, për hir të së vërtetës fatmirësisht duhet thënë, sepse është dhe vajzë e re, nuk i gëzohemi kurse si fatkeqësisë as kujt, por që ka dëmtuar vetëm gishtin e madh të dorës së djathtë dhe supozohet që do ja vënë sërish në Ankara, u diskutua që do ta çonin në Stamboll, por më pas e ndryshuan, çmësika është gjetur një vend për të, por nuk janë 4 gishte, është vetëm një gisht dhe është gishti i madh i dorës së djathtë. Po edhe babai i saj deklaroi, e plotsoi, tha, e korrigjoi, nuk ka humbur 4 gishte. Në fakt nuk ishte prej prindërve çështja e numrave, ishte çështje që u diskutua atë ditë sepse duhet bëj gjendja sa më tragjike dhe e shitën si... Unë bëra një lidhje sepse mu duk pak informacioni i pa updateuar që ishte dhe para pak kohë, ishte që ka humbur 4 gishta, i sulën 20 policë dhe i thyen 3 gishta, do thënë gisht për gisht, dhëm për dhëm, ku do në është lloj hakmarrje, është elementi i torturës, Shabani, është ky elementi i torturës? Po, kjo është hakmarrje barbare, po këtu mund t'jenë edhe solidariteti i policëve njëri tjetrin. Do të thënë kjo? Do të them që problemi serios këtu është... Kjo është policia që duam, thotë një. Kjo tregon që është polici tërësisht jo profesionale, kupton njerëz barbar që harrojnë që aty janë, do të thënë, për të mbrojtur gjithë qytetarët, po mendojnë se janë një tufë njerëzve që tashin bërë njëri tjetrin. Problemi këtu është dhe më i madh se kaq. Problemi këtu është që kemi një vullnet shtetëror për të paralelisht, nga njëra anë për t'i ofruar dajaku, nga ana tjetër për t'i manipuluar. Çfarë po bën? Çfarë thoshte kryeministri? Kryeministri thoshte, ata që nuk protestuan, pra ata që nuk këndrejnë dhe veta fletën në shtëpi, ju që ngritët zërin shkut në burg. Çfarë thoshte Endri? Po kjo ishte më ideja. Para në 90-s ishte po mos u merrën politik, mos kërko drejtat tua, edhe jenë në rregull, ç'të japi qeveria. Ndërkohë sot ka dalë kryetari i bashkisë, ai fillon bën diversionin tjetër, ai pastaj thot kam dhënë 17 shtëpi, thot kam çuar 17 veta ke banesa sociale, pa thënë se kë ka çuar atje. Thjesht me kriju me përhap një lloj ndarje me këta njëri me tjetrin për t'i izoluar këta si grup nga gjithë shoqëria, kanë lëshuar ca zagar nëpër rrjetet sociale, nëpër media për të thënë që këta janë ata që pushtojnë, bëjnë, ne kemi zbatuar ligjin gjithë këto kohë. Pra gjithë ideja është për ta izoluar këtë grup shoqëror, për t'ja marrë shpirtin, dhe nesër pastaj do shkojë grupi tjetër, siç bën në shkollë, siç bën në zona tjera, pra kjo është ajo që është më shqetësuese këtu, se edhe Enver Hoxha nuk ishte diktator brenda ditës. Gradualisht, dhe ju Zheji, po edhe gazetarë tjerë, këto ditë i keni kujtuar Ramës kohën kur ai ka qenë dhe pak më i butë, dhe ju nuk e keni marrë ndoshta aq seriozisht sa duhet. Dhe ky është problemi. Pra qytetarët nuk e marrin aq seriozisht sa duhet. Një regjim... Tu është problem shumë i madh, ashtu sepse nuk e di, ju jetoni në Londër, kam jetuar 11 vjet Perëndim, ka shumë njerëz jetojnë, ne tani shqyrëzohet Shqipëria është një vend i hapur, dhe në vende me probleme të së drejtës, gjithmonë ka patur denoncime të mëdha dhe shoqëria civile për këtë ditë është. Pra, nuk po hym te protesta, nuk po hym, do flasin gazetarët, nuk do hym te korrupsioni, nuk do hym te këto gjëra, por do hym te trajtimi i njeriut. Pra, nëse një zonjë që është zonjë me gjithë kuptimin e fjalës me zë të madh, Linda Protoduari, godjet me shelma në kuris, në atë farfeje, do të hapet një procedim. Normalisht është elementi i torturës, te e dim shumë mirë, quhet elementi i torturës i ndaluar me ligj, ndaluar në kushtetut, dhe ti referohesh te Enver Hoxhës, ku edhe në kohën e Enver Hoxhës me ligj të paktën ishte e ndaluar tortura, po se çfarë bëjnë në Turqi e din ata që kanë kaluar aty. Normalisht Rama propagandoi për disa vite që po bën reformën në drejtësi. Tani si e shpjegon ti që Prokuroria dhe gjykata, pra Prokuroria dhe gjykata në sintoni me Kryeministrin mbajnë arrest me burg disa njerëz që nuk përbën, e para nuk përbën rrezik, që ai që ka qytet me kputç për shkak. Çfarë rrezikshmëri ka ai, sepse legjislacioni penal, edhe Genci është këtu, legjislacioni penal kërkon që ta mbas arrest me burg në rast se që ka rrezik që të përsërisi veprën penale. Ka rrezik për shoqërinë ose do fshehë provat. Tani mbahet burg ai që ka gjyt me kputç, ndërkohë lirohet gjykohet në gjendje të lirë Samir Tahiri, që ka rrezik për provat,
gjykohet në gjendje të lirë kriminal të tjerë, nuk ai Balilaj që akuzohet se është Escobari i Ballkanit, nuk dihet se ku është, pra këta flenë në shtëpi, ai gjumë me puc flenë në burg. E kupton? Në shtëpi thua ti se shtëpia dakor, po se bën në policia këtë, e bën dhe gjykata. Pra kjo tregon që nuk kjo është reforma drejtësi. Dakor. Jo, më tepër kisha domethënë sinqerisht ke tolerimi i një elementi të brutalitetit në shoqëri. Sa mos ndaj grave, është të mëshme, është të mëshme. Po nuk e di, nuk kam fjalë. Zoti Kastrati, atë do t'i lutesha edhe juve të më thonit shkurtimisht eksperiencën tuaj për këtë situatë dhe a jeni të vendosur ta çoni deri në fund protestën tuaj? Tashti protesta jonë ka mbi 24 ditë, 25 ditë që vazhdon. Deri ditën që vajtëm para Parlamentit për protestu për drejtat tona, për t'i dhënë një mundësi Kryeministrit që mendoj për këto qytetarë, që nuk janë pak. Protestat ka qenë shumë normale, shumë paqësore dhe s'ka pas asnjë konflikt as me policinë. Kena pas ca incidente të vogla me kalimtarët, me shoferët që donin të kalonin tek ajo rrugë dhe gjej rastin t'ju kërkoj falje. Dhe t'ju them që mundohen ta shmangin atë rrugë, sidomos nga ora 5 deri në orën 7, sepse protestat tona do vazhdojnë. Dua të shtoj për dhunën ditën e hetë para Parlamentit, nuk është vetëm zonja Linda Protoduari e dëmtuar. Janë 18 gra. Por ka shumë. Janë 18 gra të goditur. Në mesin e tyre janë edhe 2 vajzat e mia. Që unë nuk i pash fare, fatmirësisht nga protestuesit u ndihmuan, sepse edhe ato mund të ishin më me shenja se zonja Lindita. Vajza madhe të nesër me diplomohej dhe u diplomu ditën e premte, u shkel me kam. E kishte kalu gjendje të fikti dhe me zore sollëm në normalitet. Një komshie jonja ka thy kamën dhe Kryeministri distancohemi edhe nga dhuna ndaj policës. Zoti Kastrati, më fal që ndërpres një sekond. Kryeministri i sotshëm para ca vitesh, ishte një opozitar i shumë eloquent kundër presidentit Sali Berisha. Ish president Sali Berisha. Dhe godit një me lev në hund dhe ai akuzoi direkt Berishën që ai ishte dërguesi i këtyre që godit me lev, por me gjak, pa fshirë gjakun, shkoi atë nuk ishte si tani që ka celular dhe shkoi te një studio afër për të fotografuar. Dhe ajo është një foto që e bëri atë shumë të famshëm e domethënë, e përdori këtë dramë veten, që unë dhe tani këtë është një gjë që kur ju thoni vajzat e mia, dikush ka thyrë këmbën, të gjitha këto duhen të dokumentohen. Këto duhet fotografohen. Ajo që ka thyr kamën sepse fjala pa një pak të një jo provë, se nuk di as elementi i provës, kam avokatin këtu, pa një fotografi që e vërteton, duhet si një qëndronere, sepse këtu jemi në vendin e gënjeshtërës. Po, ti dërgojnë me foto të gjitha. Patjetër, jo mua. Zoti Zheji. Jo vetëm mua. Më lejo të jap një detaj për të mbështetur zotin Kastrati. Edhe ata protestues që shkuan në spital nuk u regjistruan dhe nuk u dha kartela. Që është element prove. Ka një problem ligjor aty, nëse duhet. Atë, avokat. Kështu që në vakët e shokës së dhunës jemi në dimensionin e konspiracionit, nuk jepet kartela. Qofse më fal vetëm një gjë. Po patjetër këtu jemi. Po, që kapsolla se në mesin ton ka shumë civila nga policia. Dyshojmë që atë mund të kenë edhe ato persona. Thjesht për të shkaktu amulli tek protestuesit dhe për të fajsu protestuesit. Prandaj nuk është e sigurt, nuk është e provuar që ka hedh Danieli, një 18 vjeçar. Arrestimi i Dorjanit, i Ilirit që gjujti me këpuc, i Danielit, janë liderët e kësaj proteste. Ato i kanë dhënë frymë kësaj proteste. Dhe jo pa qëllim janë ndalu dhe janë dënu. Jo, për ta shtyr protesten në mënyrë më çlirizore të mundshme. Ja, të dje pak avokatit, po patjetër. Kërkojnë Gjokutaj tani këtu. Kërkojnë ndjes, Genci. Në disa protesta tjera, për shembull një kolegun ton, Adriatik Lapën, që është avokat, e arrestuan në një protestë, po fliste, e arrestuan ishin civil ata.
Pra, shpesh policia çon njerëz civile aty dhe pastaj kur mbaron i arrestojnë. Mund t'i çojë edhe për të hedhur kapsolla. Ajo që mua më bën përshtypje është që të gjithë policët e rrjeshtit të parë kanë kamera në trup. Pra më bën përshtypje se nuk kanë një filmim të personit që ka hedhur kapsolla. Filmimi është vullnet. Okej, Gjokutaj. Zoti Zheji. Ka po ndodh? Nga pikpamja juridike, nga pikpamja e dinamikës njerëzore. Degradimi i strukturave shtetërore në dhunë në vitin 2018 është jo vetëm i papranueshëm, por është ligjërisht i dënueshëm. Absolutisht Shqipëria në pjesë të konventave ndërkombëtare, të cilat e obligojnë që rastet të tilla t'i trajtojë njësoj si në gjitha vendet e Bashkimit Evropian, vendet demokratike. O desha t'ju sqaroj një element para se të vim te këto detajet që parafolësit treguan, që ishin vërtet tragjike, alarmante për cilin do familjar, të njohur, qoftë edhe qytetar, që e dëgjon dhe e shikon. Shteti është obliguar ndaj ligji për tubimet, i cili jep të drejtë të gjithë shtetasve që të tubohen, të protestojnë, të grumbullohen në sheshe publike apo në vend kalime, thot ligji, pa armë. Deri më sot, nga ana e policisë shtetit nuk ka një komunikat që të thotë që protestues janë të armatosur, janë struktura të armatosura të cilat synojnë të cënojnë rendin publik e tjerë. Sepse këto janë dhe rastet që ligji thot tubimi nuk lejohet, thot, kur cënohet siguria kombëtare, thot, kur cënohet rendi publik, thot, vjet në rrezik jeta e njerëzve ose ju si jurist inspektorat se ka ndodhur një nga këto tre gjëra? Absolutisht. Siguria kombëtare është këtu duhet dalë. Ose thot ka të dhëna që do të kryhet një krim. Dhe ka një detyrim policia këtu që të vi me megafon dhe të njoftojë gjithë pjesëmarrësit e tjerë. Ja një minutë. Po ta mbani mend, kjo protestë, sepse tash këtu është përfshirë edhe politika, e kupton, dhe me të drejtë opozita do të bëhet pjesë, s'ka asnjë sekret këtu. Kjo protestë ka filluar pa pjesëmarrjen e politikës. Sigurisht. Kjo ka filluar së brendshmi nga banorët, të cilët një ditë të bukur janë ndier të cënuar në banesën e tyre. Ju thonë do dilni për jashtë sepse kanë vendosur unë. Pa një dialog të mëparshëm, pa një marrje mendimi, ore në Zvicër bëhet referendum për vendosjen e kazanëve të plerave, do vendoset në një pozicion ose në një pozicion tjetër, jo për të diskutuar të drejtën e banesës, që është një nga të drejtat parësore, që prevalon mbi gjithë të drejtat e tjera, mbi të gjitha interesat publike, sepse flitet për njerëz që cënohen në banesën e tyre. Likshmëria apo pa likshmëria e banimit të këtyre njerëzve shqyrtohet së pari me dialog dhe vullnet të mirë nga ana e qeverisë, sepse zgjidhjet janë 500. E vetmi ajo që nuk është zgjidhje, është kjo që është zgjedhur kësaj radhe. Dhe i është vënë policia njerëzve paqësor që nuk kërkojnë asgjë më shumë se sa të dëmsh problem për banesat e tyre. Dhe po të shikoni, ta banor kanë përballë policinë. E dini ju në çfarë raporti është një banor me duar në xhepa përballë një polici të armatosur? Dhe si ka mundësi? Shpresoj që mos shkojë puna të armës, zot Gjokutaj. Jo, si ka mundësi? Këta njerëz të pa armatosur sulmohen nga një polici armatosur, e kupton? Sulmohen nga një polici armatosur dhe vinë këto pasoja që kanë ardhur. Në lidhje me atë që tha zonja parafolse për çështjen e evidentimit të dëmtimeve dhe këtyre keqtrajtimeve, cënimeve fizike, e them pa frikë, cënimeve fizike që policia ka bërë, sigurisht që policia e ka përgjegjësinë 7 fish, sepse ligji policinë e detyron që të ruaj tubimin, të ruaj protestuesit nga ndonjë goditje nga jashtë, nga një provokim, dhe jo t'i sulmoj ata. Kjo është shumë thelbësore. Çfarë, të lutem ta mbaroj tash se kjo është ligjore pjesa. Dhe çfarë kam tonin është. E kuptova. Po. Pastaj po fole pa nerv nuk dëgjoj. Dërhyra për publicitetin, nuk dërhyra sepse duhet të interpret. Mbarohen këtu. Dhe unë i bëj një thirrje gjithë banorëve që cënohen në këtë formë nga policia, të mos bëjnë fotografira vet, të mos shkojnë në spital, të shkojnë drejt në komisariat, të bëjnë kallëzim, dhe të mos e marr kallëzimin policia dhe të shkojnë në mjekësinë ligjore. Mjeku ligjor është i vetmi person i cili evidenton cënimin fizik dhe përcakton dhe shkallën e dëmtimit
që e bën personi që ka shkaktuar këtë dëmtim përgjegjës nesër para ligjit. Pra, përveç të drejtës që ke ti, potencialisht i shtetas, kjo drejtë duhet kërkuar në rrugën në formën e kërkuar nga ligji dhe të jetë e dokumentuar. E dokumentuar, pra, këta policë duhet me do e mos të vijen përpara përgjegjësisë penale për këtë problem që kanë shkaktuar dhe këtë incident kanë shkaktuar. Sepse gjithmonë kahja e një hetimi është hetohet sulmuesi, pastaj personi i sulmuar. Këtu janë marrë personat e sulmuar, zvarr të dëmtuar në vend të jepin ndihmë mjekësore që është në spital, janë përplasur në birucat e komisariateve dhe me ato situatat që shpjeguam në parafort. Okej, ndërkohë, jam detyruar të kaloj publicitetin, Bejdo do ta jap fjalë minje pas publicitetit, por do të kaloj një sondazhin, ne kemi hapur një sondazh që ditën e njëjtën të kaluar, dhe tani e kemi bërë refresh, janë 917 votues. Pyetja është, a kanë të drejtë banorët e Unazës 3, po apo jo? Do ata që shkojnë po, do thotë që kanë të drejtë dhe janë 735 pro, pra pro protestës, dhe 182 janë kundra. Pra, lutem, duhet të votojmë në këtë sondazh edhe për një arsye tjetër, sepse ne shqiptarët kemi një zakon që kur një gjë e keqe vjen afër shtëpisë tonë, atëherë interesohemi. Kur ajo është, po themi, në periferinë e shtëpisë tonë, larg Bacës, Zoborit apo rrugës apo qoshës tonë, ne nuk interesohemi. Por kujdes, një gjë e keqe e cila ndodh për shkak të një marrëdhënie të gabuar, për një keqkuptimi fatal midis rolit në këtë rast të dhunshëm të disa policëve, unë kam shumë respekt për policinë përgjithësi, të disa policëve, disa njerëzve të ngarkuar për të shuar dhunë, friksim ndaj protestuesve, nesër mos paçi hall, do dalim, do ngelemi vetëm. Pra, solidariteti është shumë i rëndësishëm. Filloni këtë moment solidariteti për mendimin tim, duke marrë pjesë në këtë sondazh për dhënë me kuptu dhe atyre që marrin këto mendime, që janë kryeministra, ministra, etj. Njerëz kalimtarë, mos i merrni si gjysmë perëndi, janë vdekatarë, shkojnë në tualet se gjithë terët, janë njerëz keqësisht zakonshëm, mos i shikoni kështu me ato, se kur ikin nga ato makinat e nga ato pufadorët e papanica puthësit që ka nga përreth, janë njerëz edhe më të zakonshëm se ne të gjithë që e quajmë vetë të zakonshëm. Votoni për të kuptuar trendin e një opinionit përgjithshëm të shqiptarëve që na ndjekin për këtë padrejtësi që po ndodh aty. Publicitet. Lëshojni, o zotri! Lëshojni! Për çfarë ka dhe O zotri! O zotri! Jemi deputet parlamentit, o zotri! Jam deputet parlamentit! O, për çfarë ka vënë shumë? Policji zagasi kao. Padyshim, kjo është nga videot më rënqese që ilustron këtë përplasje kaq të madhe dhe tani nuk e di, unë kisha vetëm një mesazh direkt se ka parë disa herë, kjo ka ndodhur ditën e njëjtë të kaluar kjo gjë. Lufta midis të varfërve ose lufta midis hallëxhive është lufta është kurthi më i madh që mund t'i fusim njëri tjetrit në këtë vend. Pra, policët që janë djem me uniformë, janë djem populli, pa diskutim.
oligarkët, pasanikët nuk i bëjnë fëmijët policë. Ne këtë e dinë gjithë. Ata që veshin fëmijët e tyre, djemtë e tyre, nipat e tyre policë, janë njerëz që duan të zgjidhin disa probleme, duan të sigurojnë karrierën e të ardhmen e fëmijëve të tyre. Pra janë gjithsesi me origjinë hallëxhish. Nga ana tjetër, janë disa njerëz tjerë që kanë hallë që po i prishin shtëpia dhe protestojnë. Atë ç'a bën kupola, ç'a bën oligarkia? Vendos të varfrit ose njerëzit që duan bëjnë rrugë përpara, por që janë nga familjet modeste, thjeshta, me uniformë, kundër atyre të cilët janë hallëxhi, që ata kanë një hall të madh për të zgjidhur. Pra, si thosh, dhe zotërit, agallarët të rinë dhe shohin larg se ç'a ndodh si përleshen. Prandaj keni parasysh këtë gjë, e kam fjalën për vëllezërit dhe motrat që janë me uniformë. Pra, si thosh, okay, bëni detyrën, po mos dhunoni. Bëni detyrën, ndaloni pra ndaloni, po mos mendoni se i bëni qefin shefave, sepse ju shohin shumë aktiv, duke ia futur në grusht 20 veta, një djalit vetëm dhe një babai apo një prindi që afrohet për të shkëputur nga duart. Nuk është kjo rrugë e dur, mendimi im. Kam dhënë shumë opinione në këtë emision, por normalisht nuk mund të rish dot. Këto janë pamjet të cilat ulurasin. Bejdo, dhash fjalën, do të jap fjalën. Po, do ta filloj nga një faj që kemi ne vetë si qytetar, duke përfshirë edhe zonjën Protoduari, për arsye se ne kemi një kryeministër piroman. Është sëmundje ajo. Vetëm me faktin, mos e ka lënë kryeministrin, me faktin. I cili e ka filluar me hedhjen e erë të shumë ndërtesave, ne kemi heshtur. Ka hedhur në erë ndërtesa në Dërmi, në Pogradec, në mes Tiranës, madje disa ndërtesave nuk është vënë edhe tritoli plot, dhe neve kemi heshtur dhe kemi ardhur te kjo ditë. Unë them që kapsollat atë ditë janë një enigme madhe, sepse 23 ditë ata nuk kishin asnjë lloj arme dhe ndaj tyre vun 9 rrath policie, për hir të së vërtetës. Dhe vënia në rreshtin e parë e policeve gra është një hile akoma më e hidhur nga ana e atyre që drejtojnë policinë shqiptare. Sepse bën një viktimë pa dëshirën tonë. Por nuk është vetëm kjo. Duhet dish që protesta e këtyre njerëzve nuk e kishte atë mbështetjen e dur edhe nga neve zoti Zheji, edhe nga media. Jemi të gjithë fajtor që i lam që të vënë një ditë në parlament dhe tani neve të shikojmë fotografi rrënqetëse. Është e frikshme, ju jeni ndër të vetmit, janë dhe disa televizione të tjerë të cilët i kanë përkrahur. Problemi është që arroganca e qeverisë sot është ashtu si tha zotëria, aq e akumuluar dhe shpreh aq hapur sa neve nuk kemi çfarë bëjmë. Herë themi që jemi të pafuqishëm ndaj këtyre njerëzve. Unë po marrasin e familjes Protoduari, është një familje që kujt i thuan Myzeqe, familja Protoduari ngjethet misht. Luftar Protoduari ishte pushkatuar në 78-ën, po ta shikosh janë 8 veta nga ajo familje martirizuar dhe unë po tisha si familja Protoduari kur vinë në pushtet socialist do kisha nga Shqipëria. Sepse është politike ndaj atyre. Edhe ndaj burrit saj, edhe ndaj djalit saj, unë jam i sigurt që djalit saj nuk do ta lëshojnë. Ky, sidomos, ky lloj pushteti ndaj kësaj familje nuk e ka ndalur dorë asnjëherë. Unë po desha të numëroj. Më leo të distancohem nga kjo se nuk dua ta besoj këtë që thua ti. Po ti, mos e besoj. Nuk dua ta besoj, por ashtu sepse mendoj që mund të kemi klientelizëm klasor. Pra do të thënë, je djali filan, jemi filanit dhe do të japi shtyme tezësh përpara, po jo të kemi persekutim klasor akoma dhe sot. Kjo do ishte shumë qartë. Mund të kemi domethënë një garë favorizohet nipi filanit që ka pas babi im kështu. Por që të jemi edhe në sferën persekutuese, po në atë nivel ku kemi qenë, kjo është e rëndë. Çfarë thua kësaj që dërgohen misionar ditë për ditë se si ta sabotojnë kauzën e këtyre njerëzve nga Erion Velia, nga ministri i energjetikës zoti Gjiknuri, që dërgohen nga ARSH-ja, nga drejtoria e rrugëve. I ke parti që dhe deklaratat e zotit Rama në raport me deklaratat e Erion Velis, në raport me deklaratat e zotit Gjiknuri, janë të shpërpjestuara. Nuk bashkohen, nuk është i njëjti synim. Ata donë, sikur këta njerëz duan me ndërgjegjet plot t'i çojnë drejt kësaj që i kanë quar. Sepse sot kur dëgjoja që ne do ta mbrojmë me gjak, unë jam trembur.
Të gjithë pak... Ka vetëm një pyetje cilës duhet dhënë përgjigje. Pyetja është, a është e lishme kjo protesta apo jo? Kush ka vajt në gjykata deklaroi të pa lishme këtë protestë? Ka shumë thjesht shteti, e kupton të vejë në gjykatë dhe të thotë deklarimin e pa lishëm të protestës së banorëve tek astiri etj. Në atë moment, shteti konstaton element të palishmërisë së protestës, sipas ligjit, në mënyrë të shkallëzuar thotë e shpërndan atë. E kupton? Ore, shiko, nëse do vazhdojmë kështu, linë i dorë çunash. E kupton që duhet marrin një gradë, shtojnë dhe yll këtu, kjo punë kështu do vazhdoj. Puna është ligji. Është zbatuar në këtë rast apo jo? Pastaj vim tek pjesa tjetër e interesit publik, e likshmërisë apo jo të projektit që ka bërë qeveria etj. Sparim do të bëjmë me këtë, sepse ke popull në botë thotë prish ma shpinë, po në parat paktën. E kupton ti ku ka degraduar puna apo jo? Ore, prish ma shpinë, thotë, po më dëm shpërble. Se interesin publik e dim të gjithë. Këtyre nuk ju intereson shumë historia e kostos së projektit. Se një projekt 20 milionësh, halli këtyre ishe mbyllur 20 herë. E kupton, është mungesa e vullnetit. Nuk dua. Ka që një shprej që thot edhe traf, edhe stemi qa. Dhe sigurisht, koincidon edhe karta nacionaliste, e kupton. Jo, ato i përdor për të mbuluar gjendjen që ka bërë. E cila është brillante, domethënë. Në nivel përgjithshëm po rrit koston e protestës. Gjithë thelbi ky është. Pra, në fillim i mbylli mediat, i hoqi vëmendjen, i la aty me idenë që do lodhen, do lagen nga shiu, kur e pa që kjo punë nuk po shuaj më, përpiqet të rrisi koston e protestës. Dhe gjitha këto janë kosto e protestës. Përçarja, rrahja. Ndërhyrja është për t'ju fut frikën këtyre. Pikërisht pra që jo këta, po edhe të tjerë, që mos dalin, mos protestojnë. Sepse i trëmben përhapjes dhe solidarizimit të shtresave të tjera, kur çka ke sektor tjetër do protestojnë. Dhe mund të shkojë kjo punë në një përmas të pa kontrollueshme pastaj. Pikërisht, prandaj kemi kërkuar këtë, se 8 ditë nerve nuk na erdhi asnjë media të na mbështeste, asnjë gjë, dhe ngritëm zërin që u bashkuam të na vinin deputetët e opozitës për të ngritur zërin, që dikush të na ngrinte. Neve u tham të vinin dhe nga mazhoranca, që Gjulamete ka marrë votat në atë vend. Sikur ti jepte thjesht një përgjigje këtij populli, si më ardh ka mua kur 30 vjet i kam paguar taksa këtij shteti, dhe më ardh ka mua më vë ka me një maj lapsi, më vë ka një kryq, unë jam me dokumenta. Unë jam me hipotek. Është normale, si që ka i zotëria atje, dhe më thënë ka mua t'jap 3 vjet, jo, ndoshta s'jam e pasur, prandaj dhe djali im ashtë atje, po jam krenare për atë fëmijë që kam rritur, jam nëna me e lumtur në botë, për atë edukat që i kam dhënë, ndoshta ai djali kryeministrit mund t'a fshi ballin me 500 eushën, ndërsa djali im nuk ka kartë piceta, më fal për shprehjen për të vajt në banjë. Kjo është barazia e këtij kombi. Se do më ngele djalin burg, se ngriti zërin do t'a ngre dhe shtëpinë do t'a mbroj me gjatë. Ka dokumenta shtetit të më sjell sikur një cop letër dhe unë t'i drejtohem organeve të shtetit. Jo të më vër kryqen mua, më teket mua për të prishur objektin tënd. Asnjëri nuk është kundra në Unazë të re për rrugën që do bëj Edi Rama. Pa ata kanal të mbushin gjepat e tyra. Ato rrugën e paguaj ble, zoj sa një Edi Rama. Pikërisht, nga anë e trotuarit është 36 metrë nga krau i orë. Problemi kryesor, më falë, se mos ndërpres, po problemi kryesor në Shqipëri është problemi politik. Pra, njerëzit në 45 vite janë trajnuar të mos flasin për problemet e qytetit. Tani, edhe protestuesit dalin atje dhe dalin vetëm për shtëpinë e vet. Ndërkohë që aty po vide në rregull, pra absolutisht, po pse s'dalim ne? Pse s'dalim ne? Sepse kostoja e protestës është jashtëzakonisht e madhe. Sepse modeli i vazhdueshëm që i është dhënë qytetarëve është dajaku. Ç'a tha ai? Protestuan ta po flen burg ta. Rriur flen shtëpi. Me shpresë që inshallah s'po mbin nesër. Burri im është shoqëruar 3 herë, unë 3 herë. Prandaj po të them që në vitin 2018 më vjen dhe ashtu që të them
të thosh atë që është ata të fusin burg t'i ke siklet me fond. Po persekutojemi më keq. Më kanë marrë policia e komisariatit zvar në ambientin e punës time, më kanë marrë zvar. Bile janë ato të filmuara. Po, janë të filmuara. Si ka mundësi më mbi të shkrim? A ke avokat? Ke një avokat? Kam qenë prezent. Kanë avokat. Ka avokat. Po një avokat që apon? Të sqaroj një moment. Ne po flasim për protestën dhe kjo protestë është protesta atipike. Si ka mundësi tjetë për pullë dhe ta marrë policia? Për qëfar më? Që mungojnë akuzat sepse nuk ka bazë ligjore. Ata në kukës u filmuan, jo ka një racionalitet. Ata u filmuan, u fotografuan, dhe pastaj u sjaru gjukat, por një zonjë si mund me... O Zheji, është reminiscencë të kaluarës. Shteti asnjë s'ka dhënë llogari. Opozita qa punë opozita më? Vetëm individi jep. Këtu është roli pastaj opozitës. Ta mbaroj pastaj me një është shoqëruar një zonjë. Po një zonjë shtatzane në muajin e 7 që shoqëruan komisariat. Po, kam qenë prezent. Po një zonjë tjetër po shtatzane që humbi fëmijën po në komisariat. Mas ti shembulli që dha me zonjën, me fëmijë e tjerë. Pa, që i thëmë prindit fëmijëve të vete, gruas vete, edhe vajzave të vete, dilni protesto, të i thëmë mos folë më, po kjo është probleme, këtë po shkakton në këtë vënd. Ka represion, Endri, ke ka bim. Ka një gjë. Nuk kanë gjithë shqiptarët pa nervë. Nuk është Mirilda, pasaj me një se kam rënë qapë, Zoti Kastrati nuk i kam dhënë fjallën. Zoti Zheji, unë duhet ta sqaroj qartë këtë pjesë. Kjo është protesta më atipike që ka ndodhur të paktën në 5 vitet e fundit, nga 2013 kur është bërë edhe projekti për Unazën e Madhe, duke qenë se të paktën për shtëpit në këtë projekt kemi parë dhe protestat të tjera. Para një viti ka qenë Shkoza, e cila u shua për 3 ditë. Dhe pse u shua Shkoza për 3 ditë? Dhe pse nuk po shuhet kjo protest? Kjo protest ka atë që nuk e kanë pasur protestat e tjera, që këta janë të bashkuar, jo për faktin se kërkojnë dëmshpërblimin, po sepse kanë investim të ndershëm secili. Po ju luhet karta dhe pjesa që ju keni pasurit, keni këtu, keni atje. Edhe si kur tjenë të vërteta që të kenë disa shtëpi në për Shqipëri apo dhe jashtë Shqipërisë. Çrëndësi ka se sa kanë, e kanë të tyre. Padësia është e padyshueshme në këtë rast. Kjo është pikërisht ajo që po ja u hetin si baltë, ndërkohë që është merit edhe në paçin të tjera, megjithëse nuk kanë, po përmenden emra konkret edhe nga ana e kryeministit për personazhe. Një moment, lutem. Dhe tjetra, me zonjën Protoduari, unë e di që ndoshta një media nuk është mjaftueshëm, por një media keni pasur gjithmonë e cila u bë shkak që nga media është sensibilizuar. Jo, në pas ditës së 10 ka filluar sensibilizimi i mediave të tjera, ndërkohë që prezenca e policisë edhe kur raheshin qytetarët me njëri tjetrin, rriheshin më falni, që banorët zinin rrugën dhe banorët e tjerë të kryeqytetit kërkonin të kalonin, policia ka munguar totalisht dhe nuk ka siguruar as mjetin më minimal mbrojtës të këtyre banorëve që ishin ata të drejtuar. Na ka hequr drita gjëja më elementare. Okej, format e presionit pastaj kanë qenë të shumta që ju shpjegjim pranë. Jo, si thash. Zoti Lutfi Kastrati, po. Protesta jonë ishte në fillim as pak politike dhe sot vazhdon pavarësisht se sot ka një provavi politike. Kjo është për na ndihmu ne në të drejtën tonë. Kena vazhdu një javë, thjesht banorët e zonës dhe Fox News-i. Dhe ishim dakord që të bëhet projekti, s'kishim kundra projektit, sepse nuk jena dhe teknicen të projektit, por ne të dëmshpërblehemi. Mirë po, ditët kalonin, mbështetja jo në rritej, faktet nga specialistët dilnin e dritë. Dhe u morë vesh që vlera kostoja projektit shkonte me 20 milion euro. Dhe këto 20 milion euro për një rrugë 2 kilometra. 22.2. 22.2 milion euro në një rrugë mes të 22.2. Mes të rrafshes. Dhe dëmshpërblimi jonë kërkun, ne për momentin të ashti jena kundra këtij projekti. Nuk jena ma me dëmshpërblimet. Ne jena dhe kundra projektit. Ne nuk do në të nacionohet as edhe një tull. As njërit nga banorët. Me pjesën e kostove të projektit, prokuroria mund të kishte hapur një hetim. Sot, kena bën një padi kundra ARSH-s, kundra Damian Gjiknurit, kundra legalizimeve. Ja kena drejtu Arta Markut, kena mbledh gjitha ato firma sot në protest, firma do mblidhen edhe ditën e nesërme se filloi dhe shi dhe jo gjithë patën mundësi të firmosin, për ta ndërprer këtë mega vjedhje që bëhet me taksat e shqiptarëve në kurrizin tonë. Sa po më njoftuan para pak minutës që 2 godina aty në fillim afër Shqiponjës, apo do u bë tani ish Shqiponjës,
Janë liruar dhe janë ndërgjuar sonte. Nuk janë ndërgjuar. Tash ti mund ta shëroj. Sot kishte grupet në Shkodër sot. 2 objekte janë prishur në Shkodër sot për Unazën e re. Sot shikoj lajmin se duket se janë rrëzuar aty 2 objekte. Sot kishte në terren. Jo, Afër Shqiponjës. Afër Shqiponjës. Sot kishte shikoni se grupet se janë rrëzuar apo i kanë shëmbur. Po nuk mund të rrëzohet asnjë pipa dalë BKM-ja, duhet dalë BKM-ja për shpronësimet. Sot në terren kishin disa grupe nga RSH. BKM nuk e tregojnë ata, se më duket se për pjesën nga ana ndër kanë marrë BKM. A mund ta Po jo nuk e tregojnë. Mbaroj pak lutem po. Asnjë njeri nuk ja ka hap derën. Tani po bindem sepse ato i blen ato media që i kanë nën kontroll. Bajnë propagandë të turpshme. Kanë shkuar të shtëpia e administratorit kombinatit që është shoku im, i cili nuk preket nga ky projekt, dhe tek një objekt në fillim të Unazës afër Pallatit Zhjetha kanë pi kafe. Dhe asnjëri nuk ja ka hap derën, nuk i pranon asnjëri mrena. Kjo është tentativë për të na përqa, tentativë për me çdo lloj mjeti për të na përqa. Asnjë nga ato që ka kryetari i bashkisë që i nxjerr sot 15 vet, 16 vet nuk janë nga Unaza e. Ta garantoj dhe ta them me përgjegjësi. Që nuk ka asnjë banor i Unazës re që kërkon ato banesa publike. Ne nuk kërkojmë lëmosh, ne kërkojmë djersën e 30 viteve, mundin e 30 viteve. Shof ca foto aty ke dosja se te dosja. Mund të nxjerrësh pak ato foto, shohim. To foto. Lutem pesa që ke vëmendshme ke zoti Kastrati. Kam fatin të kem avokatin këtu. Po. Për këto foto, kjo ngjarje ka ndodhur me datën 14 nëntor të vitit 2014. Në 2014. Unaza re është hera tretë që personohet, por kësaj radhe është për të largu gjithë zaptusit dhe për të ardhur të zotërit që dojnë ndërtojnë këtë pak dorë lart këtu, po. Me radhë. Ja. Ta kush është ky djalë? Kto janë fëmijët e personit që sot ndodhet në burg, që gjujti me Fushë-Kryeministrin. Ai kanë ardhur tashti për t'ia. Se kanë dosjerat e kuqe don ja radhën. Dhuna e ushtruar nga policia. Inspektoriatet e Inukut me në krye Fatmir Meta. Me të udhëhequr nga Fatmir Meta dhe policia e shtetit ka ushtruar dhunë ndaj këtyre 2 fëmijëve dhe tjati këtyre 2 fëmijëve i kanë thyer shpatullën dhe e ama ka qenë edhe më e dëmtuar se këto. Se ka ndodhur kjo përplasje në 2014? Për të pengu prishen e shtëpisë që kanë sot ato të Unaza re. Okej, është bërë kallëzimi? Është bërë kallëzimi, nuk është pranuar kallëzimi sepse nga Spitali Ushtrak nuk u morën kartelat, u zhdukën kartelat, nuk u gjetën kartelat ditën e nesërme. Është bërë kallëzimi dhe nuk është pranuar kallëzimi për mungesë provash. Unë nuk e di çfarë provash do të duheshin më shumë. Okej. Jo, tani se jo ka një tuaj do dëgjoni avokat Gjokutajn për këtë gjë sepse ato janë sigurisht unë besoj plotësisht ose kam pritet besoj plotësisht atë që thoni ju, por data 14 nëntor e vitit 2014. Prokuroria i ka është një skulpturë e famshme që është një ime sy të mbyllur. Pra ti duhet provosh që ato shenja nuk janë bërë nga raja me njëri tjetrin, po nga raja e policisë. Jo, po tani më fal. Tani Gjokutaj, ja ku ke. Po, e kuptoj që është spital, e kuptoj. Avokat, pastaj publicitetin gati, po. Një shtetës i cili vetë denoncon për një dëmtim që ka, po themi nga policia, dhe në fakt nuk e ka nga policia, po nga goditja me njëri tjetrin, ky person, përveç të drejtës që ka për të kallëzuar, e të gëzojnë mbrojtjen ligjore, ky ka dhe përgjegjësinë për kallëzimin e rrem. Kjo është çështje hetimi, ama organi procedurës, shteti, është detyruar t'i marrë kallëzimin me shkrim dhe t'i jap një fletë që të vjen në mjekësinë ligjore, e cila bën dokumentimin e dëmtimit. Pastaj, nga ka ardhur ky dëmtim, etj, kjo është çështje e hetimit. Por si ka mundësi mos pranohet për as. Shiko, kjo është akoma më e rëndë. Po ne po kemi rastet i ke ngjarje të rënda në Tiranë dhe nuk jepet as në komunikatën e policisë. Standardi 2 fish. Do me thënë kjo është pjesa më shqetësuese. Prindet janë dënu, njëri me 18 muaj arrest shtëpie, e shoqja ose nana këtyre fëmijëve me 16 muaj detyrim paraqitje. Dhe ndaj atyre që shkaktuan këtë dhunë ndaj 2 fëmijëve 11 dhe 12 vjeçar nuk kishte prova për hap një padi. Se nuk e ka të lexojë një shtetas që rrihet me shokun e tij
edhe të vej të thotë që më rrau filan policë. Mi pra, sepse shiko. Me që jemi të kjo Zhej. Po të bijem në këtë lloj arsyetimi, e kupton? Nuk e ka sidomos të kushtet, nuk e bën njeri këtë. Ja ti bëjmë edhe një sepse kallëzimin e bën për personin që ka shkaktuar dëmtimin. Avokat. S'ka lidhje. Nuk e ka inat njeri policinë në Shqipëri. S'kena punë, normal. Ky është koncepti. Bile për më tepër, polici respektohet më shumë për ato arsye që thatë ju. Që shteti po i provokon këta zotë Zhej, për ta them shkurt me dy llafe, po vazhdon t'i provokoj. Arshia nuk e ka me ligj të drejtën që të vej të bëj matje dhe të bëj ashtu. E kanë ekspert të pavarur, është e kundërligjshme. Ja të kemi dhe avokatin dhe të shërë avokatin. Se është një shkelje madhe ligjore dhe dërgon ata të veshur me ARS për të bërë. Plus kësaj kemi dhe një deklaratë. Janë inxhinierët e projektit. Le të jenë, s'kan të drejtë. Duhet jetë ekspert i pavarur, ekspert të miratuar që masjelliste në gjykatë. Vetëm ata kanë drejtë të bëjnë vlerësimin e Bejdo, duhet ndarë, shiko, pse ti bien drejt muhabetit. A mundet në një krah Mileti rrihet me policinë, nga krau tjetri me metër bën matje. Shiko, kjo është një stradë. Edhe me ARS. Ti do mbyllësh një konfliktin me banorët, pastaj qetësisht do vesh të merresh. Nuk mund të bashkëtojnë të këto dy situata. Këj kërcet huri, a i thot do bëj projekti. Shej, më falë një sekundë. Ka dhe 1.001 arsye për të bërë këtë rrugë. Si tani në palcën e Dimrit, nxjerr 2.000 banorti, se vërtet janë si që tonë këta, 317 shtëpi. Po jo, nuk janë 317 shtëpi. Janë 800 me 800. Janë mbi 500 shtëpi dhe biznese që prishen, por në atë familje ka nga 4 kurorë që rinë brënda. Janë 2.000 familje, 2.000 ashtu protestues që dalin atje dhe kërkojnë në mes të palcës së Dimrit, si e flak ti këtë njeri? Ku janë të drejtat e njeriut? Ku janë të drejtat e njeriut? Kjo që i pyetje s'me përgjigje, Lut, sa do t'ja publicitet. Jo, jemi përgjigje ku janë të drejtat e njeriut, bëri pyetje. Ku janë të drejtat e njeriut në këtë vend? Jemi në vitin 2018. Të drejtat e njeriut janë një shpikje... Do dhe mos të demoralizot, mos të demoralizot. Tani, do dhe apë si sikurajt, se ta vazhdoj protestët. Po thej që tu ka marrë fund gjithë shka, këtu gjithë shka marrë unë, jo. Jo vetë maqë, po thej... Jo, se ne nuk e presim biletën për t'i kasë në Londra, as Paris, as Rom. E dorin tu. E prej biletën për të Shqipëri dhe për t'a bërë Shqipëri më të mirë dhe më të balancuar demokracinë në këtë vend. Nuk kam vendosur mos e të Shqipëri, por të drejtat nuk kanë sens kur ka pabarazi. Pra, të drejtat, momenti që midis dy palëve pabarabarta... Po shteti do t'jetë arbitri pra i pabarazis. Po jo mos e kapitalizmi sistemi pabarazis. Po pra, e drejta vendos ekuilibra. Ky është regjim pushtues, nuk është shtet. Pra, në momenti që prokuroria, policia, e shef në dritë syrit liderin e partisë, që është dhe kryeministër, dhe pa i thëndoshta dhe fara ai, shkon dhe ndjek vullnetin e tij, kjo s'është më shtet pastaj. Pra nuk e as ndarje pushtetesh, nuk e as institucione, nuk e as vedi institucionale të këtyre njerëzve që përfaqësojnë institucione. Dhe lajmi i fundit është që kjo grua që ka dalë me Rion Velin nuk që nga fare as pjesëtare as banore. Absolutisht, absolutisht. Kjo është koncepcionizme. Ade, të japim, do kalojmë një hapësirë publicitare, mos u largoni, sepse kemi dhe gjëra tjera gjatë emisionit për të trajtuar, me ftuarit që kemi këtu, dhe mbas pak minutash do jetë në lidhje telefonike dhe kryetari i Partisë Demokratike, i cili, përveç se do të dëgjojmë çdo na thot për vendosmërinë e vazhdimit të protestës për shtetin e Partisë Demokratike, është edhe një nga të kallëzuarit penalisht për pjesëmarrjen në protestë. Pra, tu tani loja është hapur, loja në thojsa, është hapur shumë. Publicitet dhe menjëherë do lidhemi me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Bashkë.
Rikthehemi përsëri në 360 gradë. Kjo video që sapat, sigurisht do ishte mirë të ishte xhiruar në Shqipëri, për fat keq nuk është në Shqipëri, për fat mirë ka një vend që ka leadership demokracie në botë, që është Franca, dhe vazhdon ta mbajë këtë rekord, shpresojmë për shumë kohë, ka një 300 vjet që e mban. Dhe kemi një patrullë policie, cila ndalon ke protestuesit që janë 150.000 gjithë Francën, dhe vazhdojmë për 15 ditë dhe ata paka shumë ka një koincidencë të largët, ata janë ngritur për rreth 6 cent ngritje të çmimit karburantit, normalisht ai 100 lekësh i karbonit, u di sa bie me cent që na ngrihet, na ulet çmimi i naftës dhe normalisht ja bëjmë një muaj na çuan 150 lekë. Ja, do 150 lekë i thon 20 cent, sa bie? 20 cent. 12 cent. 12 cent dhe ne ja bëjmë puf uf. Hajde, ecë, kësaj bo, ecim tonë. Ose ketë një çmim me ata. Ha? Nuk e ketë një çmim. E kemi më të lartë ne. Më të lartë ne kemi taksën e rrugës Mren, thotë. E kemi më të lartë. Tash do vërtet tollin, do paguash 2 herë për të njëjtin. Do paguajmë 2 herë, 3 herë, do vazhdojmë këtë punë. Desa mos i lëm ta zotrit, zoti Protoduari dhe zoti Kastrati dhe qindra tjetër mos i lëm vetëm, sepse normalisht kështu po ndodh ky muhabet. Më thonë që kemi në lidhje zotin Lulzim Basha, nuk e di a kemi? Zoti Basha, mi mbrëma. Mi mbrëma, zoti Zheji. Normalisht, ne kemi gati mbi një ore 15 minuta që po ecim përpara me këtë emision. Ju jeni kryetari i Partisë Demokratike, por si profesioni jeni dhe jurist. Ne dham në pjesën e parë të emisionit dhe do t'i rikthejmë prapë disa pamje të tmerrshme të gjurmëve, të thembrave, të disa këpucëve me gomë, gambale, policia, apo forca speciale, nuk e di që ishen mbi kurrizin e zonjës Protoduari, i cili është komplet i mafjosur. Dhe tani këtu janë 2 probleme, ose 3 probleme. Problemi i parë është normalisht çmimi shumë i shtrenjtë i rrugës, 40 milion për 2 kilometra. Kjo është një dorë, po ka kaluar e treta. E dyta është komportimi i policisë që duam, apo që s'duam në këtë rast, me protestuesit, dhe treta, pikpyetja e madhe është si bëhet, cili është çelësi për të patur një solidaritet më të plotë, sepse tani nuk më vendoset në pikpyetje e drejta e shtëpive të zotrive dhe zonjave që janë aty, por po vjen në pikpyetje të drejtë të njeriut, të cilat nuk janë më të këtyre vetëm, po janë gjithë shqiptarëve. Absolutisht dakord me analizën tuaj. Po, kemi një problem se transmetimi live i ka këtë kusuar, tu më çoni pak zërin më shumë të zotit Basha. Zotit Basha, fjala për ju. Thash jam absolutisht dakord me konstatimin tuaj. Dhe konsideroj edhe emisionin tuaj sot shumë të rëndësishëm për rritjen e ndjeshmërisë dhe ndërgjegjësive qytetarëve, që ajo që po ndodh tek Unaza nuk është thjesht problemi këtyre 1000 familjarëve, 1000 familjeve, afro 3000 familjarëve, përfshirë qindra apo plush, por është vija e kuqe për çdo shqiptar, sepse nesër mund të ndodhë secilit prej tyre. Secilit prej tyre mund të dhunohet nëna, siç është dhunuar nëna e Dorianit që e keni sot në studio dhe gjej rastin ta përshëndes. Secilit prej jush nesër mund t'i merret pas një letër prona, e t'i prishet, siç kërcënon të bëj Edi Rama tek Unaza re dhe siç bëri sot në Shkozë me 3 apo 4 banesa dhe do të shëshojnë në gjithë mënyrë 16 të tjera. Secilit prej jush mund të ndodhë që të ndodhet përpara policisë që paguhet me taksat tona për të mbrojtur ligjin dhe shkel ligjin për të mbrojtur kriminalët dhe hajdutët. Njerëzit të cilët kanë futur duart në këtë tender janë Edi Rama, është Damian Gjiknuri, bashkë me këto 3 kompani të cilat janë për pjesë të kësaj vjedhje, mega vjedhje, 20 milion euro për 2 kilometra. Dhe në vend që të përballen me qytetarët kanë 3 javë që i kërkojnë, Ejani e Fushë-Krujës bashkë me Kryebashkiakun e Tiranës. Këta ju nxjerrin përpara policës, i rrahin, i dhunojnë, i torturojnë nëpër komisariate. Ajo që mund të them sot është që kjo dhunë policore mbi nënat e shqiptarëve, mbi grashtatzëna, mbi 13 vjeçar, mbi 17 vjeçar, është një barbari që nuk do të harrohet. Dhe unë dua të garantoj të gjithë qytetarët që kanë qenë subjekti i dhunës, dhe të paralajmëroj çdo oficer policie dhe çdo punonjës policie se gjithçka që ju po kryenin këto ditë
të rënda për qytetarët e zonës së Astirit, por regjistrohet më mbas shënim nga opozita dhe askush prej atyre që shkelin ligjin dhe dhunojnë dignitetin e uniformës që ju ka veshur populli me taksat e popullit, nuk ka për t'i shpëtuar ndëshkimit më të rënd të mundshëm ligjor ne. Zoti Basha, ndërkohë që ju po flisnit, nuk e di a keni një ekran diku aty afër, ne sapo dham disa pamje se disa prishje po fillojnë gjatë natës sotshme. Banorët që kam tu, pra protestuesit që kam tu, thonë që nuk janë në atë parcel që ata mbrojnë, janë diku më larg, por praktikisht është fillimi i zbatimit të shkatrimeve që lidhet me projektin. Është pjesë e gjurmës. Pra, do më thënë, një lloj kuptimi, kemi një, të thosh, ka filluar kjo gjë. Pyetja ime është, dhe pastaj ka, ndoshta edhe avokati Gjokutaj kishte një pyetje pak më vonë. Pyetja ime është kjo, a jeni të vendosur si forcë politike dhe si opozita bashkuar ta mbështesni deri në fund të protestë? Dhe pse numri, kjo është e imja, pse numri i deputetëve të Partisë Demokratike, po dhe të forcave tjera politike nuk është maksimal në rreshtimin, po themi, mbështetës ndaj protestuesve? Pyetje pa vend, më duket, po... Pyetje pa vend, po s'ka pyetje të kësia, zoti Basha, e lutem. Unë nuk e marr nga projektuesi kësaj vjedhje për i përgjigjem. Çoni pak zëri, zoti Basha, dëgjohet keq, po. Po. Po them që deputetët e opozitës janë atje, jemi gjithë atje. Gjithë grupi parlamentar. Gjithë grupi parlamentar, që nuk se ka ndonjë mungesë, ka për ndonjë arsye. Dakor. Sigurt. Mos ta kthejmë se po korrigjo se më vjen mirë, po. Po, kjo është ndonjë. E din vetë banorët, aty kanë qenë, kanë 3 javë janë krahas banorëve. Dhe jemi në krahas banorëve. Dhe kur do vazhdojmë mbështetja protestës? Pjesa e dytë e pyetjes. Sa për vendospërinë tonë për të mbështetur deri në fund banorët, kjo besoj që është e padiskutueshme. Kemi qenë aty në momente delikate, si ajo kur sollën mira forca policore për të ndaluar protestën në brendjen e tentës, e do të vazhdojmë të jemi aty në krah të tyre për të mbrojtur kushtetutën, ligjin dhe banesën, që mbrohet me kushtetutë dhe ligj në Shqipëri nga një lukuni barbare hajdutësh dhe një kryeministër i cili është në overdose nga parat e vjetra. Më pëlqen shumë kjo frazë, Zheji, dhe po ta marr pa leje, është një njeri në overdose të parave të vjetura. E kuptova. Zoti Gjokutaj, po më thoshe më para, keni marrë masa, po më ta bëjë vetë zoti Gjokutaj, për të angazhuar avokat dhe jurist për ta mbrojtur edhe nga ana juridike këtë. Zoti Gjokutaj, këtë po më thoni çfarë? Jo, ne konsumuam këtë. Problemi është, ne diskutuam... Po me që kemi kryetarin e Partisë Demokratike, thash mos. Po nese, shive, pozicioni i kryetarit të partisë, si që shpjegoj, është mbështetja që i ka dhënë protestës dhe sigurisht unë mendoj që mbështetja që opozita i ka dhënë në këtyre banorëve është pikërisht në rolin dhe në pozicionin e saj, pasi këta banorë nuk mund të jenë të papërfaqësuar në këtë protestën e tyre, për më tepër që siç e thamë dhe gjatë emisionit, protesta është e ligjshme. Pra, opozita është në krah të një proteste të ligjshme, nuk është në krah të një proteste të paligjshme. Pyetja për zotin Basha, se kemi me minutazh kufizuar. Po jo, u ezaurua, unë nuk kam pyetje. Dakor. Atë kemi 2 pyetje zoti Basha dhe ju falenderoj për kohën tuaj. Mirilda Tili nga Fox News, po. Zoti Basha, në kohën që ju keni qenë kryetar bashkie është diskutuar projekti Unazës së Madhe dhe Unazës së Re. Cili ka qenë ai projekt dhe sa ka qenë kostoja në kohën që ju keni qenë kryetar bashkie, sepse po akuzojnë për kosto ose më saktë për çmimet vendosura mbi atë çfarë ishte parashikuar ose që konsiderohet dhe korrupsion? Spari për këtë pjesë të Unazës nuk ka patur projekt, por është thjesht kjo pjesë e Unazës konsiderohej ndërtuar. Domethënë për këtë aks rrugor nuk ka pasur projekt, po thoni, apo për Unazën e Madhe? Për këtë pjesë të Unazës, edhe një herë, për këto 2 kilometra që tani kushtojnë 40 milionë euro, për të vjedhje që po bëhet, nuk ka patur projekt për një arsye thjesht sepse kjo është pjesa e parë e Unazës që është ndërtuar, apo jo? Do fjalë që Unaza Re hyri në Tiranë kur u ndërtua kjo pjesë e Unazës Re, apo jo? Kështu që projekti në fillestar ka qenë projekti nga qyteti i Nxënësve tek komuna Parisit. I do të lidhte këtë pjesë ekzistuese të Unazës me pjesën tjetër që shkonte drejt rrugës Elbasanit. Ky ishte prioriteti dhe ishte prioritet për të shfryrë pikërisht trafikun që hyn në Tiranë përmes rrethullimit të Shqiponjës dhe synon pjesën lindore të qytetit Tiranës, komunat lindore të Tiranës apo vetë Elbasanit. Në mënyrë që ky trafik mos orientohej drejt sheshit Skënderbej, po të shkonte në atë drejtim. Prioriteti ishte pikërisht lidhja pjesës ekzistuese të Unazës, kësaj që ekziston sot aty, që nuk ka nevojë për një projekt për të mbi vendosur që ai për 40 milionë euro, pra gjithë
I gjithë afera është një projekt për të pasuruar personat që synojnë pas kësaj afere, Edi Ramën, Gjikturin dhe 3 kompanitë që janë për pjesë në kësaj zgjedhje. Nuk ka prioritet qyteti këtë pjesë. Dhe natyrisht ka pasur pastaj pjesë të tjera të gjurmës që shkojnë në rreth të qarkit të Tiranës, prioritetet është pjesa tjetër që shkon drejt Veriut dhe Verilindjes, pra buzë lumit të Tiranës. Këto domethënë kanë qenë pjesë prioritare të zhvillimit të Unazës. Tani kanë ndërtimet. Natyrisht që Endri Protoduari për Unazën ka qenë edhe të konsulton Drejtoria Përgjithshme e Rrugëve që është atëherë, sot autoriteti i rrugëve. Sepse vlera e investimeve është një vlerë e madhe për një bashki e cila në kohën time taksonte 7 herë më pak si për marrjen e vogël se sa që takson ky sot. Po ky bën fasada, i bën rrugë sekondë, i bën drita e tjera gjëra, kështu që shkojnë futen edhe një herë duart tek Arrestimet. Apo të Drejtoria Rrugëve. Segmentin tjetër, segmentin nga qyteti Nxënësve deri tek komuna e Parisit e ka tenderuar dhe e ka ndërtuar me një vlerë mesatare prej 8.5 milion euro për kilometër. Dhe vlen të themi që këtu nuk ka pasur 7 rrugë te kjo pjesë. Domethënë ka qenë një zonë me panesa edhe të qytetarëve të Tiranës, edhe të komunitetit të Rom të Tiranës, pra ka qenë një zonë në cilën çdo gjë ka nisur nga fillimi. Pra, brenda këto koste është gjithçka, edhe pastrimi i terrenit, edhe hapja e gjurmës, edhe ndërtimi i statit rrugës, ndërsa këtu kemi një rrugë ndërtuar praktikisht me ndriçim me gjitha këtu ku jemi. Tani nuk mendoj se ka nevojë për shumë stërhollime për të kuptuar që nga nuk ishte as 7 rrugë, kemi kaluar në 20 milion euro në një vend, 20 milion euro për kilometër në një vend ku ekziston gjurma rrugës. Kjo është një vjedhje pastër, është një vjedhje e cila bëhet dy plançe, bëhet përmes një prokurimi korruptiv pa konkurrencë dhe bëhet përmes hedhjes parave në një rrugë ekzistuese. Pra, edhe kjo e fundit do të mjaftonte. Edhe sikur prokurimi ishte korrekt, një qeveri nuk do të takojë prioritete. Pse do të jep këto parat? Këto 40 milion euro janë para në buxhetin vjetor që Shqipëria shpenzon për familjet nevojë ekonomike. 290.000 shqiptarë, sipas studimit të fundit të Organizatës Botërore të Ushqimit, hanë një vakt në ditë. Këta 290.000 shqiptarë do të hanë 2 vakte në ditë, apo 3 vakte në ditë, nëse ato 40 milion euro nuk do të vidheshin nga Edi Rama e Damian Gjiknuri, nga këta pa të fitur, që kanë kryer një vepër korruptive rekord për 28 vitet e pluralizmit, dhe mendimin e këtyre 3 kompanive që kanë pranuar të bëjnë pjesë të kësaj vjedhje. Okej. A kam një pyetje të fundit nga zoti Endri Shabani, aktivist, po. A mundi bëj 2? Shumë shkurt. Bëj 2, po jo. Domun kam hall dhe kohës zoti Basha. Zoti Basha shumë shkurt. E para, ju kam parë të artikuloni problemin dhe për cilin besoj bijem dakord. Nuk e kam parë të artikuloni zgjidhjen, pra si duhet vepronte qeveria në këtë rast, ose si do të kishte vepruar ju po të ishit në qeveri. Dhe pyetja e dytë është, ky realitet është për faktin që Kryeministri ka karakterin që ka, po dhe për faktin sepse ka mundësi ta bëj këtë. Pra politikisht ka mundësi ta bëj këtë. Deputetët e asaj zone nuk do të dobdohen fare politikisht për shkak të modelit zgjedhor i cili funksionon aktualisht, ku kryetari fiton votat, kryetari bën listën. Po të kishte deputet me më tepër, pra siç ka qenë sistemi më parshëm, me më tepër përgjegjësi dhe lidhje me elektoratin, ndoshta do të kishim sa deputet aty brenda Partisë Socialiste që do refuzonin. A e keni menduar ju për të ndryshuar sistemin zgjedhor, sepse tash jeni ende duke diskutuar dhe reformën zgjedhore, për të kufizuar pushtetin e kryetarit të partisë dhe të kryeministrit të ardhshëm? Tani që kjo e fundit, zoti Shabani. Problemi i demokracisë shqiptare është kanë shumë më thellë se kjo që ju sapo konstatuat me drejt. Problemi i demokracisë shqiptare është që sot në vend janë pleksur në një interesat e politikës, interesat e krimit organizuar dhe interesat e një grushti oligarkësh, 10 apo 15 individ, që jetojnë vetëm me fondet e shtetit. Të 3 këto interesa, politike, kriminale dhe oligarkike, fuqin në zyrën e Edi Ramës dhe mbrohen e promovohen nga këto 3 faktorë dhe nga media e kapur shqiptare. Ky është sistemi në të cilin jetojnë sot shqiptarët. Kjo është telenovela e ankthit që jetojnë ditë për ditë shqiptarët. Dhe nesër, dhe pas nesër, pavarësisht nëse ndrojmë sistemin zgjedhor apo jo, nëse vazhdon të jetë në këmbë ky sistem, kjo kompleksi, interesave politike, kriminale, oligarkike dhe mediatike në një, asgjë nuk do të ndryshojë për shqiptarët. Prandaj zgjidhja
është ajo që ne kemi paraqitur dhe kemi parashtruar. Spari pastrimi politikës nga politikanët e lidhur me krimin. Një fillimi dhe kriminalizimit përmes asaj që qytetarët e njohin si vetimu i politikanëve. Çdo politikan i lidhur me krimin duhet të largohet nga institucionet, nga parlamenti, nga bashkia e vendit, nga institucionet e tjera. Së dyti është ligji antimafia për oligarkët dhe për korrupsionin ekonomik, i cili bën të mundur që çdo aferë si kjo të nënshtrohet, jo thjesht një hetimi penal, që do të kishte nisur prej kohësh, po të kishim një prokurori, po s'kemi. Prokuroria është kthyer në një anvis shtëpiake të kryeministrit, jeq plurat orendive të kryeministrit. Sepse për të punë është vënë aty, për të mbrojtur këto afera, për të mbyllur këto hetime. Por, përveç kësaj, një hetim administrativ, i cili do të mundësonte që çdo cent i përfituar në mënyrë të paligjshme nga këto kompani do të sekuestrohej dhe pasuritë e pronarëve të kompanive dhe pasuritë e zyrtarëve të përfshirë në aferë, po kështu do të ishin subjekti verifikimit, sekuestrimit dhe konfiskimit sipas parimeve antimafia. Cili është parimi antimafia? Barra provës është tek i pandehuri, jo tek paditësi. Këto janë propozimet që ne kemi bërë publike, dhe cilat do të realizohen me vullnet politik në qeverisjen tonë, në qeverisjen e Partisë Demokratike, ku shqiptarët na besojnë me votë. Kur do të na besojnë shqiptarët me votë, atëherë kur kemi çliruar zgjedhjet nga dhuna e krimit dhe nga parat që bëjnë blerjen masive të votës, atë që Osveja quhen blerja më masive në Europë. 20% shqiptarëve kanë planuar blerjen e votës. Këto pra janë 3 sfidat imediate për të kryer këtë sistem. Pastrimi i institucioneve nga politikanët kriminalë dhe shok kriminalëve, çlirimi i ekonomisë nga këtë grusht oligarkësh, që fitojnë gjithë tendrat, gjithë koncesionet, marrin gjithë bulimet, preketin, naftën, mineralet, që është skema më e sofistikuar e vjedhjeve dhe te kriminalizimi i zgjedhjeve. Vetëm kështu mund të eti vendi përpara, duke shpërbërë pra këtë kompleks politiko-kriminalo-ekonomik. Sa i përket Unazës, përgjigja ime është fare e thjeshtë. Ky nuk do të ishte prioriteti i investimeve për qeverinë time. Natyrisht ne do të vazhdonim ndërtimin e Unazës në krahas të tjerë. Do të vazhdonim ndërtimin e arterieve të mëdha kombëtare, duke përfshirë bypassin e Kasharit, që me të vërtetë është një prioritet dhe është një vazhdim i korridorit 8, duke futur edhe zonën ekonomike të Tiranës, Tiranë-Durrës, si pjesë e këtij korridori. Por Unaza e Tiranës do të vazhdojë të zhvillojë me parametra quasi urbane, në mënyrë që të shërbejë qytetarëve të Tiranës dhe shumë qytetarëve të Shqipërisë që hyjnë e dalin në qytetin e Tiranës gjatë ditës. Pra paratë dhe taksapakuesve shqiptarë nuk do të shtonin në 2 kilometra ekzistues dhe funksionues Unazës. Këto para po shkojnë këtu për t'u vjedhur, për t'u shfaqur nga Edi Rama, Damian Gjiknuri dhe një lukuni hajdutësh të papzitur që janë përnjeshme ta. Zoj Basha, faleminderit për ndërhyrjen tuaj. Urojmë dhe shpresojmë që të paktën, sepse pamjet e tmerrshme të këtij trajtimit protestuesve janë rrënjëse dhe janë një këmban alarmi për gjithë opinionin publik përsa përket nivelit shumë të ulët të drejtave të njerëzit, kur njerëzit dhe qytetarët janë detyruar të përballen me gardhin e forcave të rendit, cilat nuk kursejnë ose të paktën marrin urdhra apo kanë emocione të pa kontrollueshme dhe ushtrojnë dhunë mbi trupat e protestuesve, kjo është shumë e rëndë. Faleminderit shumë për fjalën tuaj dhe ndërhyrjen tuaj. Faleminderit për mundësinë, zoti Zheji. Kjo ishte lidhja me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lulzim Basha. Ne do kalojmë në hapësirë publicitare, por përpara se sa kaloj në hapësirën publicitare, kam patur shumë mesazhe për sa i përket asaj video të vllazërimit të policisë franceze me protestuesit francezë, më dërgojnë në mesazhe ku më thonë, Zhej, a mundet ndonjëherë që në Shqipëri të ndodhi kështu? Urojmë dhe ja u çoj këtë si mesazh policisë shqiptare si një trajnim psikologjik edhe shpirtëror, se do kthehemi prapë ke rasti i zonës Protoduari dhe ke paneli në studio, që të mendohen 2 herë kur ngren dorën apo marrin urdhër për të ngritur dorën ndaj njerëzve të pambrojtur. Publicitet, këtë videon e policëve simpatik francez dhe publicitet.
Rikthej përsëri në 360 gradë, praktikisht opamje që pat janë ekskluzive, në sensin janë të drejtë për drejta, të pak minuta më parë, dhe po punohet, ashtu që tha, më ndihmoi gazetarja Tili, normalisht në gjurmën e zgjerimit të Unazës 3. Të lutem, pastaj do ja prap zonjës Protoduari, po Mirilda më shpjego pak, ti ke studiuar shumë nga afër, nuk na doli koha, ka shumë element për diskutuar në këtë emision. Dy gjëra do doja për teje. Para, si e mati, po themi, atë teprimin e fondit për këto 2 kilometra, pra do 20 milion për 2 kilometra, e para dhe e dyta, mendon që dhuna ushtruar nga policia ose nga një segment i policisë ndaj protestuesve është pjesë e skemës për të larguar vëmendjen nga korrupsioni apo është për t'i trembur protestuesit dhe biznesit tezi përpara? Unë do nis nga pyetja e dytë, duke qenë se si tentativa për të përçarë... Dhe duke pra të ilustrimi që fillova po të ndërpreva të protestës të raport të metamorfozës policisë. Unë kam kaluar shumë herë aty, bile zonja dhe zotim kanë hapur unë, kam qenë duke kaluar. Policia ishte statike, ftohtë, e qetë, ishte shumë profesionale. Çfarë ndodhi dhe kur ndodhi? Tani, për t'i bërë, le të themi, sinopsin gjithë kësaj proteste, duhet shumë kohë, por mjafton ta përmendim me faktin që ditën e parë nuk pati forcat policisë, edhe pse banorët e kishin njoftuar protestën dhe kanë qëndruar për gati 2 orë ditën e parë të protestës, çka ka vazhduar e njëjta situatë deri tek dita e 8, ku policia nuk është shfaqur fare në asnjë rast, edhe kur kanë qenë konfrontimet mes protestuesve dhe banorëve të tjerë ose qytetarëve të tjerë që kalonin rrugën, sërish janë përballur të vetëm në këtë situatë, nuk kanë pasur forcat ose më saktë uniformat blu si mbështetje. Ndërsa për sa i përket, le të themi, degradimit, unë duhet të them edhe tek policia bashkiake, kur banorët u vendosën para bashkisë, që është një tjetër pikë kulminante e kësaj proteste, duhen falenderuar punojësit e policisë bashkiake, duhet thënë, sepse kam qenë vetë prezent kur është dhënë urdhri nga, do i përmend emrin zotërisë Toni Beni, që është nëndrejtori i policisë bashkiake, kur ka thënë të mos preken qytetarët. Dhe qytetarët përveç shashkave nuk kanë bërë asnjë veprim tjetër agresiv që të mund të konsiderohet si, le të themi, dhunë u shprehur nga protestuesit tek institucionet. Kur ndërhyri policia, atëherë kur panë që nuk po i përçanin dot banorët. Ka ndërhyrje me urdhë nga lartë. Sigurisht që me urdhë nga lartë. Ka ndryshuar qëndrimin ndaj protestuesve dhe protestës. Në total, të paktën në gjykimin tim që e kam ndjekur këtë protestë. Para sa ditësh ka ndodhur kjo? Le të themi që kjo ka ndodhur pas, domethënë ditën e dytë pasi banorët u vendosën tek Bashkia Tiranë, që ka qenë para 2 të enjtesh. Nëse bëj një përllogaritje të mirë të datave, këtu filloi që të kishte një ndërhyrje, duke qenë se u tentua përçarja e banorëve shumë. Le të themi dhe argumentin tjetër që banorët hynë në konflikt, nëse do e konsideroj të tillë, faktin e thjesht ku u përdorën fotot e tyre dhe u thanë që ju na keni ardhur në zyrë, në arësh, po pse thoni që ne nuk ju kemi takuar. Ky ishte një tjetër argument që u përdor kundër banorëve për t'i përçarë, por që nuk doli. Çfarë po ndodh tashmë me shtëpinë ose me objektin që po prishet dhe që përfshin 400 shtëpi të tjera për të prishur. Dhe ata banorë nuk po ndjehen. Pse nuk po ndjehen? Unë në vijim e kam të konfirmuar nga po, qartë, se kemi diskutuar me ndoshta ka pranuar kompresiv. Jo, e kam strategjia se ajo shumë të marrë aktualitetin. Pyetje për metamorfozën pra, me policisë. Po përdoret, jo vetëm për të justifikuar çështjen e shpenzimeve për projektin, i cili nuk parashikon shpenzimet. Pra, 20.2 milion euro. Pse nuk po ndjehet njëri pra do të kemi një taktikë sipas ish kryetarit të njësisë 11, i cili ka ikë nga Arion Velia Gentian Arapit, i cili është divorcuar. Do më lejosh të përfundoj? Po. Faleminderit. Dhe gjithë në këtë policia po përdoret në këtë rast, jo vetëm për të bërë zhurmën, por dhe për të shitur protestën e banorëve të Unazës së re, le ta themi, si protestë huliganësh. Dhe këtu lindim në një tjetër projekt, ose në një tjetër problem shumë të madh që është çështja e pronës në tërësi në vendin tonë, ku ish pronarët më thonë që na kanë zaptuar dhe po shiten edhe si zaptues. Që është zaptuar prona në Shqipëri, kjo nuk do më fakte sepse ka ndodhur, që kambi vendosje pronash ka ndodhur, por nuk është ky rasti i Unazës. Dhe kjo është ajo çfarë i bën këta banorë më të fortë ndaj gjithë sulmit që po ju bëhet, qoftë mediatikisht, qoftë edhe nëpërmjet urdhrave apo edhe arrestimeve dhe shoqërimeve që po ju bëhet në komisariat. Si e shpjegoj unë çështjen e buxhetit për këto
Në fakt, do doja të isha eksperte mirëfilli në çështjen e një projekti që të merret dhe të zbërthehet për çdo centimetër investim. Por nga ana tjetër, të gjithë e dim që një investim i tillë kolosal që kap shifra 10 herë më të larta se autostradat më moderne të Gjermanisë, kjo nuk do shumën për të kuptuar që është abuzim. Atë Endri, se të prema dhe pastaj Bejdo dhe pastaj Protoduari. Ka një strategji mënyrë si operon qeveria për ta kuptuar dhe në sektor tjetër të Unazës, po në çdo sektor tjetër të jetës publike. Hapi i parë është injorimi. Pra, u lan harres, u bllokuan mediat, që do thotë prapë dhe këtu flasim për një pavarësi të mediave. Nuk shkoi media fare aty. Pavarësi relative. Po. Mbetet për të diskutuar. Pavarësi nga lajmi. Okej. Tani u izoluan komplet atje, pa polici, pa gjë, u lanë errësirë, u lanë arrest me idenë që do i lagi shiu. Nuk ndodhi kjo. Kalun hapin e dytë, filloi mashtrimi. Filluan krijuan skema mashtrimi dhe përçarje. Çfarë është kjo? Korrupton njërin, korrupton tjetrin e tjerë. Kur kjo nuk heci, se për shembull ke pjesa Shkozës, i thanë pa merak, rrini urt se do japin parat. Po mos reago, se po reagove mërzitet ai lart. Pra, mashtrimi, pikërisht. Kur këta nuk e hëngrën këtë, atëre, pra mbaroi keku këtu, kaluan tek korruptimi. Ka pseudonim. Dhe fillojnë tek korruptimi. Faza tjetër, pra faza e tretë është korruptimi. Fillojnë i japin 2-3 vetave, ndihmojnë 2-3 vetave, i thotë shiko, do japin vetëm atyre që janë të legalizuar, do japin vetëm kësaj pra që të krijojnë përçarje që ai thotë shmduhet mua vëlla, unë s'kam punë me këta të tjerët. Kur këta prapë edhe kjo nuk funksionon se qëndruan bashk, filloi izolimi. Pra izolimi politik dhe shoqëror me idenë që edhe kjo nuk funksionoi dhe pastaj filloi kërbaçi. Ta shpjegoj të lutem. Po izolimi ishte që këta janë pushtues. Ç'pun keni ju? Jeni qytetar, këta janë pushtues. Këta kanë zënë toka, ne do japim atyre pronarëve të vërtet. Ne ja ofrojmë të pa këta i çon lulzim bashkë, këta janë vetëm PD-s etj. Pra, ti izolon nga pjesa e shoqërisë, që shoqëria thotë ç'pun keni ne me këta vëlla. Kur dhe kjo nuk funksionoi dhe sondazhi do tregoi që 90% ashtu, filloi dajaku. Pse është dajaku? Jo vetëm për këta, sepse hap rrugën, po për t'i dhënë mesazh tjerëve që ore do merrni kekun në fillim apo do shkoni ke dajaku, sepse ky ka për ta bërë rrugën edhe shkop fort ky. Pra kjo është strategjia e një diktatori. Ajo më shqetëson mua. Se diktatorët me zor hiqen. Diktatorët kanë një kozë të jashtëzakonshme. Më fal zoti Zheji, ne nuk jemi zaptues, se atë tokë e kemi bler me ligjin që kanë nxjerrë ai. E kanë nxjerrë më përpara. Po, 7500. Me 7500. Se kanë nxjerrë ai tani. Bile unë e kam bler 2 herë. Bile unë e kam bler 2 herë atë vend aty. Nuk jemi zaptues. Zaptues është ai. Neve jemi në të drejtën tonë, po kërkoj kauza jonë është shtëpia jonë. Tani, për ta... Zheji, të lutem, mund të përmend një argument që është më ndjes. Dakor, patjetër, urdhëro. Tek çështja e degradimit të, le të themi, të protestës ose mënyra se si duhet ta shesim dhe ofrimi i kekut që Endri përmendi. Më lini të kujtoj që banorët e bulevardit të Madh, pavarësisht se ju është premtuar shpronësimi dhe vlera qesharake që është vendosur, ende nuk i kanë marrë parat. Edhe Shkozë. Edhe Shkozë një pjesë i kanë marrë në Shkozë. Shkozë. Do të mesazhi është edhe kur ju thonë do t'ju japim kekun nuk e merrni. Ka më mirë protestoni ose që protestuam përpara bashkisë, 2 ditë me radhë. Protestuam se na quajti shpellar. Me ja të bëj pyetje, fal. Dakor, një pyetje që ka bërë përshtypje. Tani, ato kuqet sipas gazetarëve i kanë vënë RSH-ja. Projekti është i Ministrisë Transporteve. U duk pak e çuditshme kur ju pasi protestonin se nëse janë me paranojë njerëzit, mendojnë që ju shkuat protestuat Kevelia, ke Kryeministri i Bashkisë, sepse po afron fushata për Bashkinë e Tiranës dhe ju çuan dhe dikush që manipuloi dhe çoi aty. Ndërkohë që Ministria e Transporteve dhe Bashkia 30 metra. Kur na kanë ardhur me na vën kryqet ke shtëpia nuk kanë qenë vetëm të RSH-s, po kanë qenë dhe të Bashkisë. Je sigur për këtë? Po. Ligjërisht përgjegjësia është komplete e Ministrisë. Po pra këtë po them se është Bashkia është përfituese më mbrapa. Përfituese dhe zbatuese projekti. Tani përfituese jam dhe unë. Përfituese jam dhe unë nesër që eci me makinë me Përgjegjësia është e Ministrisë. Dakor. Një sekond. Të thash dhe si qytetare këtij vendi që jam, ka 1001 arsye për të bërë këtë rrugë. Dhe nuk ishte kaq emergjence se rruga është 8 korsi e bërë. Dhe si të flaki 2000 banorë në mes të rrugës, kur rinia po i ikën, kur mjekësia po i ikën, për çfarë do këtë rrugë ai?
Kjo është një... Dakor, ate, cila do të ishe kërkesa, çfarë do të bëndë shteti për ty? Shteti manifestuar si vendimi i kryeministrit, i këshillit ministrave, apo bashkia, që ti thoje shtetit në raport kontraktual, po themi, se jo me llafe, vetëm me kontratë me shkrim. Dhe pandesh avokatët aty afër jush, që janë dakord, po dalë. Cili është ky çmim ka që madh? Disa ka thënë Rama, ta kërkojnë lek pa fund, kanë nga 7 vila, nga 7 shtëpia. Ju kanë nxjerrë juve jo si pushtues, po si abuzues që doni përfitoni nga zjerimi rrugës që të merrni sa më shumë para. Dhe t'ja merrni buxhet shtetit. Po i bëj një thirrje kryeministrit nga studioja juaj. Si te kamera 5 që shtezur aty se e shef sy në sy atë tani. Juaj e mrekullueshme, i bëj nuk jam ndoshta e pasur, po me që ka dhënë kryeministri 3 vjet qira për protestuesit e Unazës, unë po i them, nuk jam ndoshta e pasur, unë po i jap 10 vjet qira ati kryeministrit dhe ti i ka nga shtëpia dhe të vete unë me fëmijët e mi, se boll kam vuajtur në këtë regjim. Boll kam vuajtur. Të mesazh se... Tudem për portalet pa prisni këtë se kjo është e paparë. Dhe më thënë, normalisht, Zoja Protoduari i propozon kryeministrit për t'jep 10 vjet që rapo t'a paguan ajo në shtëpitë në banesa sociale, do ishte i paparë një kryeministri që banon ke shtëpi sociale, t'japi shembull se sa i majtë është. Dhe atë shtëpinë aty në ku e ka shtëpi? Në Surrel, te japi Zotës Protoduari edhe ti për 10 vjet. Për 10 vjet ja paguaj. Për 10 vjet që e dali nga shtëpia. Kjo është kushti i kontratës. Ose paguni centim pas centimi. Zoti Zheji, ky është premtim familjar që familja Protoduari e ka bërë, sepse biri i tyre Doriani e ka thënë që ditën e dytë protestës. E kanë marrë seriozisht si familje që i ofrojnë këtë zgjidhje kryeministrit. Në burg tani. Zoti Zheji. Po, Zoti Kastrati. Pa të bëj një pyetje se kemi jemi Kastrati. Ke gjë të bësh me çet Kastratën? Atje që kam bëj. Ke kushurit largët afër? Po të largët e kam. Është interesuar apo ka thënë këqyr punën? Ai ka punë të veta, se ka shumë punë sa që... Po mirë se kemi një emër që kemi në gjitha... Kam ma shumë muhabet se sa kushurit largët e kam, nuk kam shumë të afërt. Tash ti duhet të njoftoj edhe opinionin. Si kush i gjinshëm, pa po them, dash mos ka thënë. Dhe ja dëgjon fjalën Rama nëse ndërhyn për ty, po mirë. Nuk e kena punë pozitiv. Se ke vënë pozitiv. Nuk e kena punë pozitiv. Tash Unaza re, jo pa qëllim kërcënohet nga 2 projekte. Po. Qëllimi i këtyre është që të net na heqin nga ajo zonë. Kërcënohet nga projekti Unazës re, ndërkohë që është një projekt që mbahet në fshehtësi nga Bashkia e Tiranës, është shtrati Lumit Lana. Po pra. Devimi. Aty ka ndodh një turp mund ta quajmë. Është bën një projekt dhe i futet lagjës mes për mesi dhe ka rreth 240 familje. Ndërkohë që shtrati Lumit Lana në të 2 anët është parashikuar që do të ndërtohet dhe të bëhet rruga, të bëhen trotuare, të bëhen ndriçime, të bëhen rrugë biçikletë dhe çdo lloj rrugë tjetër. Zotërit në fjalë për të favorizuar një biznes që është me Llamarinat kam pru dhe një video, po nuk qenë nga aktive. Në qofë se kemi atë, Angelina, në qofë se kemi atë video që ka quajë Zoti Kastrati, jo qëtë Kastrati. Po. Zoti Kastrati kemi këtu në studio. Këtu për të favorizu një biznes të ishserat, për të mos pagu këtë tokë që gjoja është, na qenë nga me dokumenta, është deviju Lumi Lana mbi 50 metra aksi, flasë për aksin. Dhe unë jam shtëpia ime ndodhet mbi 100 metra nga Lumi Lana dhe më garë Lumi Lana në borë. Nuk është që është në i delt që do të drejtohej, por është deviju qëllimisht për të favorizu këtë zotrin që ka rrethu me Llamarina, do të ndërtoj palate. Lanën, autostradën, të gjitha atje derisa të heqin. Nuk jena kundër këtyre pallateve, le të ndërtoj. Jo në kurrizin tonë. Jo në kurrizin tonë. Kjo është abuzive dhe është e papranueshme nga banorët e Unazës re. Kërkojmë nga Kryeministri, me që pyete zonën kamera 5. Kërkojmë nga Kryeministri legalizimin e të gjitha objekteve informale. Sepse... Kush e ka dorë, Zoti Lame ka këtë? Zoti Lame dhe bëjtërzimet mbrem.
Sepse unë nuk jam më, tha për 6 muaj nuk kemi më. Se nuk është më? Kam një foto. I shkriu zoti Rama, hipotekën dhe Aluiznin, dhe doktor... E shkriu për të hequr Artaname. Jo, mërëm... Artaname ngeri pa punë sot? Nuk firmos më Artaname, këta mbetët të skualifikuar. Kush firmos? Kam një foto. Nuk firmos më. Kush firmos për zoti Kastrati? Kush të zgjidhet dhe si do konceptohet institucion i ri. Atë zemër ndjeshme që ka Lamja do ta kishte firmos Sami Pindur. Lamën e kanë mallkuar sot nëpër televizion e thoshin. Ne kërkojmë legalizimin e gjitha objekteve. Si shtëpi, ashtu dhe biznese. Se pjesa dërmuese Unazës së re me ato biznese ushqehet. Ne jena njerëz që kena jetu me djersën tonë. As kena marrë rroga nga shteti, as marrim asnjë gjë. Paguajmë taksa dhe jetojmë me djersën tonë. Prandaj kërkojmë legalizimin e shtëpive, legalizimin e gjitha pronave. Pastaj, me çmim tregut, dihet çmimi i tregut, dash na kompensojnë, dash na lënë aty ku jena, se rruga është. Është një mundësi tjetër zoti Zheji, me ndërtime pallatesh. Ajo mund zgjatja ndoshta edhe 2 vjet, por kjo mund bëhet pasi ne të jena të legalizuar. Po, do t'i ndërtojmë pallat kur t'ikni juve. Ky është ka. Atë ja, ta thot Bejdo këto, Bejdo, jetë janë gati. Janë gati njollat, ku ka për ku është dy fish situata. Nuk do t'i lejoj. I nderuar, me qeri këtu. Zotëri janë fjalë në nxjerr videot sikur ndodhen prishjet në Unazën e re. Dhe ju jap fjalën që po të kishin ndodhur, po gjenjen. Jo te Unazë e re. Erjon Belia tha që po prishim tek Unaza e re tani, kur ishim në studio. Do ta sqarojmë, se kam të konfirmuar nga kryetari i njësisë 11, që ka ikur para disa muaj. Ai gjenjen, sepse po të kishte ndodhur një prishje te Unaza e re, do ishin 2000 banor mbi eskavator sot. Prandaj ta mendoj mirë, por nuk ishte vetëm juve, nuk është taksi shqiponja. Janë 400 banesa te Pularia. Nuk këtë gjë pra, ai po i bën reklam punës vet në kurrizin tonë. Diskualifikoj. Ne nuk e lejojmë asnjë. Ka skualifikuar 207 objekte parmram ai ishte legalizimi, i skualifikoi me çtë drejt. Kena një VKM të vitit 2009, shumica banorëve të Unazës re e kanë emrin tek ajo VKM. Për kalimin e trullit nga pronari tek poseduesi. Vetë deklarimin e kam. Shumica atyre banorëve kanë mbi 20 vite që jetojnë ato troje. Të pangacmuar nga asnjë padin gjykatës e nga vendim gjykatës. Automatikisht mund ta shpjegoj më mirë avokati, automatikisht deputetja Gjylameti ka ardhur gjatë kësaj periudhe? Absolutisht. Po i ka marrë vota ke ju, se thonë që ka marrë shumë vota ke ju. Unaza re e ka votuar të 2 radhët e fundit masivisht Partinë Socialiste. A më i lumt. Votat i mori Sajmir Tahiri. Po. I përfitoi Gjylameti. Po, i përfitoi Gjylameti. Gjylametit nuk ja ka dhënë pak kur se dhe këta kanë bërë flirt me Gjylametin 30 ditë në Unazën e re. Po tiste dhe kanë bërë flirt. Po tiste Tahiri akoma deputet për shkakun. Po Sajmir Tahiri do arrestoj djalin tim që unë jam. Për atë nuk mund të them, nuk mund të prononcohem se çfarë do kishte ndodhur. Po mendoj që Sajme do ishte më afër ju se Sajmir Tahiri mund të kishte lidhje me ato që e kanë votuar, jo me mua. Po, me ata që kanë votuar po them. Por Gjylameti asnjë strukturë e Partisë Socialiste nuk i hap telefonin ajo zonja. Erdhi një ditë Oriola Pampuri. Votat ka për t'i marrë prapë Tirana. Kjo është sistemi zgjedhor. Nuk e njihshim. Jo, ka deputet zone, ka deputet zone ka deputet zone një listë me 30 veta. Normale sa i ka të blera prokuroria. Ishte prokuroria. Zoti Zheji, ka një problem. Sistemi zgjedhor ka shkëput. Kishte të drejtë prokuroria të mbante fëmin tim pa fakte. Sistemi zgjedhor që kemi e ka shkëput deputetin. Zoti Zheji, edhe mendimin e avokatit. Përgjegjësia është e drejtorisë përgjithshme të rrugëve dhe e ministrisë të zotit Gjiknuri. Nuk ishte Erjon Velis. Erjon Velia mund janë të ndara. Po janë të ndara. Sa mirë prononcoi kryetari i bashkisë dhe tha, nuk tha që nuk kam përgjegjësi dhe nuk kaloni tek Ministria e Transportit, po tha këto janë shpellar. S'kishte fjalë tjetër ai, zotëri? Ta largonte përgjegjësinë nëse nuk e kishte përgjegjësinë, por kaloi direkt në fyrje, në presione, në shantazhe. Ta janë në konkurrencë për të hyrë në zemër kryetarit. Kupton pra dhe konkurrencën do të realizojnë në privat neve. Neve nuk na ka për të përçarë asnjëherë. Neve shpitona do i mbrojmë me gjak. Ka një pyetje, më bën një sekond. Një zotëri shumë i nderuar, një miku im bën një pyetje për ju, zonja Protoduari.
Ju keni deklaruar që e keni të hipotekuar. Pra, praktikisht, në rastin tuaj, funksionon dëmshpërblimi. 100%. Tani, pse bëndi këtë petet? Pse rriti me këta tjere që se kanë të hipotekuar? Dhe Zoti Kastrati njësoj si mua është. Sepse çmimi ka dalë çmimi. A mund ta shpjegoj? Çmimi referencë. Pa moment që del çmimi juve ndani nga protesta. Një minutë. Të thash dhe njerë pikërisht në fillim të bisedës që bëm bashkë. Mua të më shpronsoj me çmimin e tregut, nuk jam kundra rrugës, le të vi dhe rruga, të më shpronsoj me çmimin e tregut dhe le të vi, ta marra të banesën time, që me zi e kam ngritur me gjak. Kam dëndur dhe pa ngrënë, dhe pa pirë, për të paguar taksat e ati Erion Velis. Vetëm truall i kam dhënë 2.700.000 lekë si vjetë. Vetëm truall i kam paguar 2.700.000 lekë. Pra, ti vetëm duke paguar të taks, fakti që të shpranuar para si taksa paguese, si pronare ati truallet, ti e pronare truallet. Ti të ato si pronare. Qa sensi ka, avokat, qa sensi ka, të marrin legët si pronare truallit, të taksuara dhe nuk të njohim pronësimi pruallin. Dhe për ndërtesën, nuk është vetëm ky rast, po në përgjithësi, çfarë bëjnë ta? Kur prishin shtëpitë, në vend të kompensojnë me çmimin e tregut, me çmimin e vetë referencës, që përdor vetë qeveria, që e ka nxjerr përmes një urdhri përbashkët, i kompenson me koston e endit banesave për ndërtimin e godinës, që është qesharake. Pra, kjo është kërkesa e parë e këtyre. Kërkesa e parë e këtyre është që na kompenson me vlerën reale të godinës, jo me çmimin e tullave, se kjo është ai që bën i kompenson me çmimin e tullave. E dyta, një pjesë e këtyre kanë qenë në VGM për të legalizuar dhe në një moment aty pastaj është penguar dhe nuk është bërë legalizimi. Okej, Gjokutaj. Rasti më i rënduar në këtë pjesë, se këtu nuk kemi një problem. Këtu kemi problemin e këtyre që janë të legalizuar, që nuk marrin çmimin e tregut. Po kemi edhe rastin e të pa legalizuarve. Siç po dëgjojnë nga zotërinjt, thuhet që kemi mbi 20 vjetë, kemi ndërtuar. Shikoj, ka të zgjidhur ligji, pa Artan Lamen, pa Aluiznin, për më tepër që në një vend informal si Shqipëria, e kupton, situata të tilla as duhet mendohen. Në 169 të Kodit Civil thuhet shprehmisht, personi thotë që ka poseduar qetësisht dhe pa ndërprerje, duke u sjellë sikur të ish pronar për 20 vjetë, në një pronë të paluajshme bëhet pronar i saj. Pra këtë ka zgjidhur Kodi Civil, nuk ka nevojë, nuk mund të afrohet më njëri aty. Dhe mua kur më pushtuar një shtëpi, pra ti e fiton nga ligji. E mora te viti 18, se më tha, po edhe i vit iku, e merr këta posedimi, ka disa anekse ajo. Ka 5 vjete, sepse kur e fiton në bazën mirëbesim, keqbesim, në bazë veprimi juridik. Ore po e marrin fare pa veprim juridik. Në fund ligji thotë, në 169 thotë, ky person thotë 20 vjet që ka net mrena dhe sjell si pronar, do thotë, çdo të sjellë si pronar, që ky ka krijuar marrëdhëniet me shtetin, me ujësjellsin, me elektrikun, me të gjitha dhe nuk e ka shqetësuar kush. Është parimi i sigurisë juridike, dhe s'mund të fitosh më fitimi juridik i pronësisë në anë të parashkrimit fitus. Ky parashkrim fitus ekziston në. Po ai ka vendosur ligjin për nevoja publike, shpronësi për nevoja publike. Nuk mund të shqip, ka një problem. Nuk mundet, shiko, kur dy ligje vinë në kundërshtim me njëri tjetrin, atëherë bëhet konflikt. Sepse është kushtetuta që prevalon. Dhe çdo ligj që vjen në kundërshtim me kushtetutën, e kupton? Çdo ligj që vjen në kundërshtim me kushtetutën nuk prodhon efekte. Po ne kemi gjykatë kushtetuese. Sepse s'bie këmbana në fshat ai, po ka 100 arsye. Po e para tha s'kemi këmbana. Problemi është plaga e zonjës Protoduari. Se kushtetuta, ligji këtu kanë rënë gjitha ore. Ne kemi polici që të nesmen e masakrimit të zonjës Protoduari bën një paratë të madhe në sheshin në Terezë. Dua ti mbirë në shtëpi, se po ma mban me të pa drejt atje. Ore ta thash ti të të birë nuk ta liron ajo. Ai do të mbaj peng ty, ty të ka mjet presioni, se po të mposhti tyja që ke hipotek, ata që janë pa legalizuar i ka zgjidhur ai. Praktika këtu. Ti po jep rekomandime se si të bëjnë tani këta, po e bën dhe këshilltarin virtual nga studio ime.
Po nuk po e bëj, po them që kështu do ndodhi me atë. Do përgatitemi për më të keq. Do mos ka për ndodhur. Nuk përçahet kjo protestë dhe kaq. Absolutisht. Bravo. Shpirtona do mbrohen me gjatë. Unë e them apo. Uroj që mos jeni gjatë. Mbajmë tek një moment shumë të rëndësishëm. Zoti Zheji që nuk është përmendur gjë asaj proteste. Është zvogëluar çështja dhe bëhet fjalë vetëm për shtëpitë e banimit. Por nuk është thënë asnjë gërm për sa i përket bizneseve. A do kompensohen bizneset? A do kompensohet fitimi i humbur? Dhe çfarë do bëhet me ata të papunë që do dalin nga ata bizneset dhe nuk janë pak? Kush do marrë përsipër dëmshpërblimin e bizneseve dhe kompanive që janë atë rrugë? Shteti. S'ka dal garant. Shteti atë shpinë s'pan. Nuk i njeh fare bizneset shteti. Nuk i njeh fare. Jo, nuk i bizneset, nuk i quhet. Jo, mos është ai biznes se Nuk i njeh. U dëmtua ajo ati kushurit tënd? A u dëmtua ajo? Po. Në Kukës. Se ja u ka lënë përgjegjësi ja bëri shteti nga fillimi i fundit, mori përsipër gjithë dëmtimin. Zoti Zheji, me 3 kabina. Nuk e diun se çfarë bëri tani, po. Ja u kanë kaluar si përgjegjësi kompanive të sigurimit në rast se banorët janë siguruar. Por, nga ana tjetër, kompania e sigurimit nuk të dëmshpërblen në rast se ka lënë projekt publik. Okej, janë është edhe një gjë që duhet theksu. Mund ta shtë. Patjetër se të kalojë publicitet dhe këtu jemi prapë. To zotrit i nuku, arësheja nuk të bin letër, nuk të bin një dokument, 2 javë para, 1 muaj para, 2 muaj para, që shtëpia jote, objekti jote, prona jote do prishet për efekt të zgjerimit të projektit të Unazës së re. Se me letër shkon gjykatë. Sepse me atë letër unë mund të shkon gjykatë. Ato është të mundësi ta mohojnë. Kjo është përdorimi i pastër. Kjo është. Sepse me të drejtë pyesin ku i keni letrat, ne s'kena asnjë letër. Ku do i ta kapësh? Çfarë? Okej, ma vjen edhe një tullëm sondazhin, pasi do kaloj publicitetin. Ajo që të thash një emision në Lopa dhe Bari nuk është kot. Po. Janë 108 votues dhe kanë votuar pro protestës, pra pro banorëve të drejtë të banorëve të Unazës së re. Edhe pse ma mbyllet se nuk e lexoj dot. 82%. Po, 82%. 82%, do të thonë numrat janë 914 kundër 194, pra fatmirësisht, duke qenë se votuesit në 364.4, po, mund ta zvogëlosh pak, janë jo nga Shqipëria, po dhe nga jashtë Shqipërisë, të paktën trendi i opinionit publik është pro protestës. Këtë lloj sondazhi, ky sondazh 1.000.000% i sinqert dhe i vërtet, duhet ta lexoj Kryeministri i vendit, por nuk e di, mendoj që është shumë domethënës. Kaloj publicitetin dhe pastaj bëjmë atë raundën e fundit do jap ty fjalën. Okej, publicitet. Se në 360 gradë, po burgoset populli, Kryeministri kërkon nënshtrim dhe pranga për opozitën. Unë do të bëja një pyetje para se kaloj të rikthem prapë tek tema bazë, që ishte, thosh, zoti Gjokutaj, ka precedent në një vend normal që kryetari i Partisë Demokratike, i Partisë më të madhe opozitare, bashkë me deputet të kallëzohet penalisht se ka protestuar bashkë me protestuesit? Unë e shpjegova, jo më kot që në krye të herës, në fillim të emisionit, unë e shpjegova faktin që detyra opozitës, jo në Shqipëri, po në gjithë botën, është që të japë mbështetje, e kupton, pikërisht këtyre shtresave, që cënohen dhe dhunohen nga abuzimi dhe arbitrariteti i shtetit. Qartë. Dhe po kështu thash që zoti Basha dhe Partia Demokratike janë krejt në pozicionin e tyre, që duhet të jenë. Se kapin e shkopa në goma, sulmojnë e policës, zoti Basha. Ka pasi përplasje fizike? Një minut. Po si mund t'i kallëzosh penalisht? Opozitës. Ore, zoti Basha, është një nga të kallëzuarit, një grupit... Zoti Klevis Balliu... Si mund kallëzohet, si mund të... Më le të elaboroj pyetjen e parë, pastaj të vim pse s'ka ngrënë shkopi deputet e PD. Jo, a ka dhënë një shkop që kallëzohet? Sepse ti, nëse del dhe protestoni në një protest të paremruar në kuadër ligjor, si mundesh ta gjesh veten të kallëzuar nesër? Për çfarë vepre? I trajtojnë paligjë për shiko. Po s'është pra s'është, unë po them çfarë. Nuk mundet, shiko, ka një problem. Një proteste, një tubim i paligjshëm në kuptim të ligjit konstatohet nga gjykata. Shiko, pyet policinë gjithë ditën, gjithë natën, ishte paligjshme kjo, thotë, shiko, po t'ishte kështu,
E merrte vendimi shefi komisariatit, s'kishte nevojë për prokurori, për gjykatë 3 shkallët, s'kishte nevojë për gjykatë kushtetuese, s'kishte nevojë për Strasburg, e merrte e zgjidhte ai atë problem. Ka regjistruar prokuroria mbyll ula me këtë muhabet. Zoti Genci ka regjistruar prokuroria dhe ka filluar procedimin ndaj Lulzim Bashës. Ndaj Kevis Balliut. Ja pra një sekond. Ndaj Edrit Bajrallari. Kjo prokurori janë 7 deputet, kjo prokurori vazhdo po pra, dakord, për mua është procedimi i paligjshëm. Është i paligjshëm sepse është e paligjshme prokuroria. Është e paligjshme Artamarku. Si? Është e paligjshme Artamarku. Flas procedimi tash Artamarku thot. Ore, Artamarku kush e ka regjistruar atë procedim? Prokuroria e Tiranës. Prokuroria e Tiranës me kërkesë të policisë Tiranës. Ka marrë kallëzimin le ta hetoj. Nuk ka ndonjë problem. Bile Basha është i patitur 3 herë sepse ka fal 2 herë në Unazë dhe 1 herë ka qenë ku vetë. Kjo është skema dëgjoj. Po çfarë skema? Skema është zotëria mërburit dhe me i trem. Do tremet Mileti, do tremet opozita, a kupton, si do zgjidhet kjo punë? Po ama zgjidhti se ti thua që duhet ta pranoj prokuroria patim. Po pse e pranon prokuroria patim? E ka pranuar. Unë të akuzohem. Është dita e 4 dhe ka filluar hetimin ndaj zotit Bashë. O Bejdo, një minutë se nuk jam mund Artamarku. Unë po të shpjegoj. Unë po të them, nuk mund të akuzosh një shtetas për më tepër kryetarin e opozitës apo deputet të Kuvendit Popullor, e kupton? Të Parlamentit dhe të thuash ti je pjesëmarrës në një tubim të paligjshëm pa u deklaruar më parë i paligjshëm ky tubim. Ku do ta gjejnë këta këtë? Ku do ta gjejnë? Si do më thuash mua ti ndërtim pa leje kur nxjerr lejen e ndërtimit? E kupton ti këtë histori? Po çfarë do bëj ai prim që kur e shikon atë fëmijën e vet, një fëmijë studente ekselent që aty thyen gishtat nga policia me thundrën e kokës, çfarë mund të bëjë? Një shtet i cili ka të deformuar. A janë të duar për një kokë, se unë për atë fëmijë ka të deformuar raportin me pronën dhe me individin. Si që do nga i kryeministri, Genci duhet të ulemi me shumë në tokë. Pra arsye sepse ndaj atij djalit që thot ajo zonja, neve kemi 8 padi. Kemi 8 nene që akuzohet. Akuzohet për plagosje të rënd. Akuzohet për armatim dhe posedim të armëve luftarake. Ai djali, ai 18 vjeçari, ai që thotë student ekselent. Akuzohet për zunim të zyrtarit të shtetit. Sepse akuzohet për dupim të 18 vjeç brenda ka konsumuar 8 vjeç. Prokurori sot u nxorri gazetarit jashtë, bëri se atën me 2 herë të mbyllura. Sikur ai ishte për dhunim, jo sikur ishte akuzë. Po përse po flasim? Ma thuaj, ma shpjegoti zoti jurist, se unë nuk e kuptoj dot. Unë nuk e kuptoj dot. Po është e pakuptueshme pra. Unë nuk e kuptoj dot. Se si mund ndodh kjo në vitin 2018 që jo le prokurori, se ata 2 prokurorët ishin profan që trembeshin nga ata. Nuk don, si mund të formulosh për 18 vjeçar 8 akuza? Dhe i merre goja avokatit kur fliste para gjykatës, se nuk dinte këtë redisë të parë në këtë redisë të dytë. Ska më 8 vepra penale, ai duhet të jetë super kriminal. Po pra ma thuaj mua. Në çfarë të botës është kjo? Të përballet policia me deputetët e opozitës. Kur mua nuk më fut në gjyq sikur e kisha fëmin një kriminal atje. Ja pra vin prapë tek ligji. Ata me anë të këtij djalit duan të fusin idenë që këtu në këtë protestë duan të inkriminojnë protestën. Më saktë. Duan të inkriminojnë protestën. Dhe sa janë, shiko, nuk është ky është ndryshimi zyrtarit serioz nga zyrtari jo serioz. Që të ulesh në kompjuter dhe të formulosh 8 akuza. E kërkosh ta mbash në burg, kjo do të akuza synojnë pikërisht tek inkriminimi i protestës. Në momentin e fundit të episodit ja fjalë gjitha nga do Gjokutaj e konsumoi Shabani. Jo, unë nuk doja ta përtera për këtë fjalën e fundit. Po gjithsesi para shumë shkurt. Bashkalidhe. Ndërkohë që ai djali akuzohet se ka hedhur një kapsol. Fjala e fundit, fjala e fundit për emision. Akuzohet 8 akuza. Dakor, po ndër të tjera. Akoma jemi të lirë. Nuk e di ku dalin në emisionin sa ndodh. Ndërkohë që ai akuzohet se ka hedhur një kapsol. Po djali i tij vetëm se ngriti zërin. Paralelisht parlamenti heq aksizën për kapsollat. Po kupton për çfarë bëhet, pra lejohet biznesmenit i cili kapsolla pa akcizë. Se po vjen viteri tani dhe duan. Po, pikërisht, dhe ndërkohë dënohet ky që çunion pra, si çunion që ke bërë atë muhabeti. Kemi dhe një rrezik zoti Genci. Kemi rrezik të madh juridik. Je shumë mirë, po jemi e shpërtheve vonë këtë debat. Po jo, po, e shpërtheva vonë se tani më ngacmoj. Kush do dalë dëshmitar për këtë djalë që për këto 8 akuza? Do dalë nga ta polici. Ta gjej prokurori. Okej. Mirilda, për ta mbyllur. Do ja mbyll në juve, prandaj
Mirilda, për ta Në këto mbyllur. momente unë të doja të pozicionohesha si qytetare, jo si gazetare në profesion, për arsyeën e thjeshtë që ky është ndoshta rasti që Shqipëria ka për të ndërgjegjësuar dhe për të reaguar. Të mos jemi më popull apatik dhe të shohim me shpresën që nuk do na vijë zjarri I grurit ton tek shtëpia jon. Po të reagojmë jo vetëm për këtë rast që është flagrante dhe që të gjithë po diskutuam këtu numrin e madh të shkeljeve, qoftë ligjore po edhe morale apo të drejtën e pronës dhe shenjtërinë e saj, po ka pafund probleme në përditshmërinë tonë që ne duhet të ngrem zërin dhe duhet të jemi kërkues llogarie ndaj atyre që na I shkaktojnë problemet. Kështu që unë e shoh këtë vërtet si një këmban alarmi dhe si një mundësi që secili nga shqiptarët brenda territorit shqiptar, se nuk po pres asnjë gjë nga ata që janë jashtë, secili të ndërtojë jetën e vet aty ku mundet, por ata që kanë zgjedhur të qëndrojnë në Shqipëri të reagojnë sa s'është vonë sepse nuk e dim se çfarë do jetë më vonë. Zoti Kastrati, ke 1 minutë kohë të thuam për ta mbyllur. Përfitoj nga kjo studio. Ju bëj thirrje të gjithë banorëve të Unazës së Re. Të dalin në protest në mënyrë masive. Ju bëj thirrje të mos pranojnë grupet e ARSH-s. Mos t'i hapja derën askusht. Pra ja të palishim grupet e ARSH, se thamë neve, duhet vinë ekspert. Vlerësimet, kena ekspert privat për vlerësimet licencum. Qartë. Duhet falenderoj mbështetjen e dhënë nga opozita në përgjithësi dhe nga Partia Demokratike në veçanti. Duhet besoj vetëm një emër, Klevis Balliun. Janë shumë tjerë, po ai gdhihet me ne dhe bie me ne ka mbi 3 javë. Nga kjo studio I ftoj gjithë këtë panel, përfshi edhe ju zotin Zheji, na mbështetni sepse prezenca e autoritetit juaj ndikon shumë më shumë në opinion se sa me qindra vetë që mund të kemi ne. Kauza jonë është të mbrojmë të shtëpia deri me pikën e fundit gjakut. Të mos tentojnë na burgosen se dhunë kam qenë në prokurorie se kam problem shkoj prap. Unë nuk jam për dhunë, por është I vetmi mjet për të mbrojtë shtëpinë time. Shpresojmë që mos jetë I vetmi për momentin, kemi akoma... I fundit, jo I vetmi, I fundit. I fundit po. I fundit mjet. Normal. I fundit mjet për të mbrojtë shtëpinë time, pronën time, familjen time, si qytetar I ligjshëm I këtij vendi. Po. Prandaj, ju falenderoj shumë që na hap mundësinë me shpreh opinionin ton, falenderojmë votuesit e sondazhit që na mbështesin. Po, do ta shohim një sondazhin këtu. Jeni të sigurt që mbështetja jon, pavarësisht se nuk pasqyrohet, është shumë më e madhe se sa kjo që duket. Pa diskutim që është e madhe. Fal medjave, kauza jon ka dalë në dritë të diellit, sepse ditët e para ishte pothuajse inekzistence. Sot jena në një pikë, në një stad komplet tjetër. Protesta jon po shtrihet ndoshta dhe po sensibilizohet gjithë shqiptarët janë shtuar me sa shoh protestojnë për të drejtat tona. Edhe 100 më ndihmon çik Mirilda se ti ke 960 vota pro dhe 198 vota kundër. Ajo frika që kishte ti se mos angazhohet administrata me një porosi për të votuar për të përmbysur më vjen mirë që doli një frikë e panevojshme. Do të jam pak vetë. Ose mendojnë që mund të ketë bërë rezistencë nga ndërgjegja thoja. Ose se zënë uri ka thënë, një sondazh sa do të ndryshojë. Atë 82% e një sondazhi të bërë këto orë, të atyre që kanë marrë mundimin, kanë pasur vullnetin e mirë, të jenë interaktiv me këtë emision dhe me portalin 360.al, kanë dhe kontributin e tyre dhe unë I falenderoj shumë vërtet, që të paktën është një gjë në këtë të ftohtë që thot disa herë Linda Protoduari, është një gjë ngrohtë, është një rrymë ngrohtë që quhet solidariteti I opinionit publik shqiptar që akoma është në fillesat e veta, oligarkinë e kemi në kulmin e veta, por opinioni publik është akoma në fillesat dhe ky sondazh na ngroh pak. Edhe një kërkesë. Po të japim minutin e minutat. Vetëm një sekond, 30 sekond, 20 sekonda. Kërkojmë lirimin e menjëhershëm të Dorianit, të Ilirit dhe të Danielit. Janë të pafajshëm. Për ne janë komplet të pafajshëm. Nuk ka asnjë lloj prove që janë dënuar. Këto janë dënime politike, të paramenduara, të paragjykuara. Prandaj to presione ne nuk na friksojnë, vetëm sa na forcojnë. Zotë Gjokutaj, sa mund t'i bajnë akoma brenda Dorianit, ta 17 vjeçar, 18 vjeçar? Policia I ka bërë punën e saj dhe tashmë është gjykata ajo. Gjykata e apelit. Sa mund e pavëmendshme mund të jetë? Ose vëmend? Si?
Sa fati ligjor që mund t'i lëmë brenda? Jo, a ishte burg pa fatë? A i ka burg pa fatë. Për shumë të veshme, zotë i Ata do t'i drejtohen gjykatës apelit. Gjykatës apelit për ndryshim as arresti. Do dyja kod sovit sa gjona. Jo, do vetëm me muaj, pastaj. Jo. Nuk është me muaj, është 10 ditë dhe njëse nakë gjykatës apelit. Por, shiko, Zheji, nuk është ky është një nga problemet e gjithë kësaj. Gjeneza e gjithë këtij problemi është ajo që thash edhe pak më parë, është qëndrimi duhet të ndryshoj sjellja e shtetit ndaj pronës dhe individit. Duhet të ndryshoj kjo sjellje e shtetit dhe precedente të tillë nuk duhet të ndodhin më. Nuk duhet të ndodhin më pasi kjo situatë mund të dalë nga kontrolli, e kupton? Dhe mund të kemi probleme akoma më të mëdha. Unë do ta mbyll të emision që është në panel me zonën Protoduari, po ndërkohë Lulli Mishela ndaj ka në dy pjesë, më lërë vetëm plagët e marra nga zonja Lindita dhe zonja Lindita. Unë nuk dua të jem fare, vetëm dua të jem si zë, se do të bëj 2-3 pyetje e fundit. Zonja Lindita, atëherë duke përfituar me dashamirësi që ndoshta edhe djali juaj po ju ndjek në këtë emision, do isha shumë i lumtur nëse dikush ka të bëjë ajo personale, dikush në ata ambient që është i vrasë për nga natyra, burgu, paraburgimi, këtë gjëra, të ketë atë ndjeshmërinë që një zotërie që është aty, pse protestoi, i vëri një kuti të vogël përpara i televizorët, shovit lidhet me botën, mund të japin këtë mundësi, mund dhe mos të japin, po duke menduar që mund të japin. Si do bashkëbisedoje ti me djalin tënd në këtë moment? Çfarë thoje? Duke menduar që po të dëgjon dhe po të shikon. Djalit tim do t'i them i bëj thirrje nga kjo studio të bëhet më i fortë, se unë shtëpinë time do ta mbroj deri në pikën e fundit, gjakun e djalit tim do ta kërkoj, se është turp të them në këto vite, në vitin 2018, unë ndiqem akoma më keq se në regjimin e komunizmit. Akoma më keq se në vitin e... Unë e kam trupin të gjithë pulla, si që kini parë dhe vetë juve. Të sitë më vi policia e shtetit më arestoj djalin kur nënën e vetë e vjen e puth në balë, me asë një të drejt, që nuk me kryqin e spitalit nuk ke të drejt ti të arestosh atë, si një kriminal. Dhe janë filmimet aty, mund t'i shikoni. Po, tani të filmimet duhet bërë publike e para, Mirilda në ndihmon dhe ti, sëse e dyta, ore, po kështë një provokim shumë e rëndë. Unë e kam humbur në nëntime në njërë naturale, po në qoftë se do të shikoja dikë, aq më tepër me uniform, po çdo që t'ishte, që do vinte dormi në nëntime, do të thonë nuk do isha më njeri. Në ato moment do isha një bish. Nuk ka gjë më të shenjtë se nëna dhe nuk ka gjë më të shenjtë se fëmia. Në qoftë se, do të thonë, provokimi që ka marrë djali juaj, nuk e di, shpresoj mos ketë qenë prezent. I din fjalët që tha Doriani? Kjo është policia që duam. Nëse më pravi që, po unë nuk do kësha fuqia të flisja, do kësha vetëm duar në punë dhe... Sepse a i thonë që kjo është policia që ne nuk duam... Unë i bëj thirrje ambasadës amerikane, avukatës së popullit. I bëj thirrje Arta Markut që vjen nga një klasë... Zë balancash akoma? është afruar, ka ardha për jush? Ja, ka largojnë, si thonë në gjuhën popullore. Ja, nuk ka më bërë një deklaratë të thjeshtë që më shumë ulni tonet dhe shkoni te Dirama. Me lejo të ndaj një detaj edhe pse jemi në fund. Pavarësisht se zonja Balanca pikërisht në një nga studio televizive u shpreh që ne do të marrim seriozisht çështjen, ka dërguar punojësit e vet në ditën e 13 ose 14 dhe gjithë kanë thënë ne nuk dimë asnjë dhe s'kem para asgjë. Janë me sinkron me zë dhe figurë të transmetuara live pikërisht këtë deklaratë. Ne nuk dimë gjë, s'kemi para asgjë. Edhe pse është bërë pyetja, ka qenë gjithçka para kamerave, s'keni parë gjë, nuk kemi parë gjë. Këtu tregohet edhe mbështetja. Janë prit në burgun e Fushë-Krujës si heroj. Sepse as nuk kanë vjedh, as nuk kanë plaçkit, as nuk kanë vjedh droga dhe gjë. Veprimi gjesti tyre ishte shumë burrëror. Tani jemi tek burgu politik. Vetëm për të, vetëm në arsye pse ka ngritur zërin. Vetëm për këtë është sot në... A mund të them diçka? Jo, edhe unë e di që kjo vazhdon deri nesër. Jo, është normale, nuk të ndërpres dot se nuk janë si... Nuk folim për vjedhjen e buxhetit shtetit. Domethënë, problemi është që aty... Po prit nëse deri dhe njëjtë janë të parat. Janë dakord që e folën, dhe flasë opozita e ka
e tha janë 3 kompani, bile i bie Genc Gjokutajit, që është mbrapa kompanive në offshore, me tjerë, ne i dim to. Problemi është, tu ka një gjë, deputetit Agrosheu, që 20 milion kalojnë kesh një llogari. Endri, problemi është kështu që korupcioni, është shumë i rëndë, pa diskutim, po të bësh me vula, të rrahësh një zonjë, është, do më thënë, nuk ka më, atë korupcioni është lule për para kësaj, sa ai të vjetë, të grabit dhe të rreh. Dhe kjo, pande unë japë ka shumë nënësi këti momenti, se këtë se kuptoj. Gjysha ime ka pasi shprehje, thoshte që, ajo thoshte në Tirancën e vjetër, që ai që bën kanën, bën edhe bishtin. Pra, ai që e ka nda mendjen për ta vjedh, për ta rrjep popullin, i fut dhe dajakun në fund, të shke bashka do. Nuk do t'ja rri. Nuk është kështu sepse, ja, dhe këtu mbaron këtë emision, pa nuk kam më debat, se s'kam më koja më limit. Unë mendoj që ata shkopi ose ato shelma që kanë përskuqur kurizin e zonës Protoduari, të gjithë kemi marrë në një shelm, në dignitetin tonë, në paprekshmërinë tonë dhe të fëmijëve tanë, në një rrethon tjetër. Pra, se thush, mund bëj gabim, me semafor të kuq, me një gjë, ai të vjen, që do më thënë kjo. Pra, se thuash edhe, e thash edhe gjatë publicitet, duke biseduar me kolegët, ju jeni, tani ju më thatë që jemi ne për ju, do më po ja them që mendojnë që jeni ju për ne, ju jeni në këtë fazë kritike të demokracisë shqiptare, gardhi i fundit që mbron dhe ju të gjithve ne. Pra, ajo që po ndodh me ju, është një provë generale me atë që mundohen nesër dhe me ne, të gjithë. Pra, se thush, po u cënua kriteri ligjori pa prekshmërisë individit, të një person, aq për tepër që nuk është as me armë në dorë, as pe hu, as ka për asgjë nga këto, do thot, kalon nga ju, kjo valë, do ditë se kalon këtë gjithë, do thot, shumë përfundimisht demokracisë. Prandaj është alarm shumë madh. Unë falenderoj shumë zonja Protoduari, shumë falenderoj zotit Gjokutaj për kontributin tuaj, zoti Kastrati, zonjush apo zonja Tili, gabim që zonjave i pëlqenë, apo, kur i nga tro me zonjusha. Bejdo Malo, falenderit. Endri, shumë falenderit për kontributin tuaj. Me gjithë atë, kjo emision nuk marron këtu, ne sot kemi qenë me kamerat tona, edhe të një familje, të familje e Gani Rashës, Rizoroni Shela Boksi, bashkë me gazetarën dhe redaktorin të emisionin Kelida Koraqi, ka qenë aty për ta parë, pak si thuash, për të bërë një reportazh në terren, mbi fizionominë e këtyre njerëzve, të cilët, siç thot zonja Protoduari, në pikë të dimrit, mund të shohin vetëm të ballafaquar me një dramë të madhe sociale, ekonomike, por edhe personale, se fëmijët apo të afërm tyre gjenden nëpër burgje, dhe mund të shohin edhe vetëm në rrugë. Nuk ka gjë më të tmerrshme se bepas ti të shëmbesh nga një nivel i caktuar social, që për cilin ke investuar 30 vjet në nivelin zero. E shohim të reportazh dhe takimi me 360 gradë është gjithmonë të hënë të ejtë, pra të ejtë në ashme, por, ka që kam shumë mesazhe, pra ata që nuk arritur dot të ndjekin këtë emision, në orën 24, do mbas mesnatë një 20 minuta, se formulojnë do 00:30 paka shumë, ky emision ritransmetohet përsëri. Diqeni, nëse keni kurreshtje dhe vazhdoni të votoni në atë sondazh për t'i treguar vetvetes në radhë parë që opinioni publik në Shqipëri nuk ka vdekur akoma. Familja Gani Rashës, dhim nga Kupsi, këtu 11 veta, plus që më lindin, edhe nuk se ti kam 7 zona, 3 kurori jena më rindat, ta thëmë ma Shqip, 3 kurori jena. Në qështë në 1995, tokën e kena bledh, se nga thonë zaptuks në thonë, nuk ashtë e vërtet fare. Pa më varësisht se kujtja morëm, se dinim atëherë, idi Roma, edhe sukur me qinë populli pa shpi, ti fuse brinda jo, ti është në shpi të nëzjerë në rrugë. Që 23 dit jena rrugëve, sa në komisariat, sa të rrugët të bloku rrugën, sa të përzon arëshën, jam bloku komplet. Jam ismur 65 vjetë që janë, me ilaqe, me fukarallë, sa s'ka. Nasë dërzona,
derisa, se di pse, kjo me hile. Se bëjnë si që kanë bua krahun ande, nësë po kërkojmë në mrekulli këtej. Si që bonat anën ande, edhe këtë anën këtej. Asa na ka revoltua e fjala shpellar. Ku ka thonë e në velia shpellar, populli andes. Ku tikim, ku të shkojmë? U me pas lek, si thotë e dirama se kanë ka 3-4 villa. Bashkimi është rekordmeni, është oligarku i këtij sektori. Te shtrati Unazës shoku bashkim do lekët për godinën e 8 pa leje. Nuk është e vërtet gënjen tokën kena bli, s'kena marrë shpinë, kena bli tokën. Edhe i dirama në 2013, po i jep televizori ato fjalët që i ka poli dirama. Edhe Enver Hoxhat ngrihet se shpite juja nuk i prish. Shpit e ndërtuara pa leje nuk prishen edhe sikur Enver Hoxhat ngjallet, nuk prishen. Që dua u bonus në qëras? Që dua unë i bonus qëra? Taksa pse mi mori? Kur jam pa letre, kur jam s'jam në rregull. Nuk lëvizim. Këtu do vdesim. Po të provoje pa droma e dhvije këtu. Dhvije këtu do t'a kallim. Armë nuk kam me thonë drejtën, edhe si kur të kemë zdin e përdor, po benzin e zjarë të baj. Kjo është shtëpia kërë ko marrë dhe unë. Shite, edhe këtu s'kishte rrugë fare, ujë s'kishte, drita s'kishte, qunin 10 vjetë që kom pru. Ja, ku a fëmija. Shite, sot është bo prind. Ja, fëmijët e mi sa të vetë kanë artur. Në Tiranë, më knaqë. Ja, sot kena bo lëvizje poshtë lartë. Të mbi kalimi e të Shqiponja. Prej orës 9 dhe i kalimi. Një gjohë, ta shqip të këtu ka të legalizuar. Se si janë legalizuar, ja, një shtëpia është legalizuar këtu. Një tjetër më poshtë, po tjetra jo. A i në tetor bori 3.000 legalizime, pse unë kush jam që nuk më legalizon a i? Doli vetë, lamja. Në tetor ka bo matjet të fundit. Aq kemi vujt në këtë Tiranë sa edhe kur të des këtë trishtimin e që 23 ditëve nuk do të harroj. Unë jam goca e madhe në shpisë. Marta droma do t'i gjem vetë, do t'i ve benzinën vetë. Ndoshta benzinën ja do të bëhem shembull, i këtyre banorëve. Do marrësh ishin e benzinës nga kukat e këmbët. Kush dojt paset më vjen shkrepse. Po shojmë shumë të merrt me sy, po shojmë luftë. Te protestat e parlamentit ka pas provokime, spionat ka pas mes turmës. Se kush i plagosi ato turmës të neve? Nuk do plagosin njerëzit tanë. Komshia jonë është zoj gru, e ka komunë thyer. Polici ka ra me po mos kishim burri vetë, ta kishim mbajt, kanë hy policët gjithë po të shkel. Ka plot që nuk tregojnë, s'du me dalë të kamerat, janë dhunu nga policët. Rishti parton, nuk ka bua si dërbi. Rishti dit, ka kutë komët shumë mes parve, e i ka godit me kom protestuesit. Didho me guzhin kam lartë, edhe këtë pjesën të poshtë, në fillim e pave të ja. Kjo ka qenë shpia në fillim, lartë kam didho me guzhin, në përvejt e këtë. Më vjen tukë në thonë për tukë. Ka Arsamir Tahiri më ka thënë në botë, më ka dhënë dorën, e pa punë, po, nuk i kërkova punë, a i vetë më ka. Ne kishim në rapun e legalizimeve, pa ma rapë, nuk ja prish njëri shpijat, erdher Jon Veliaj, prapë, takohet, më përqafon në borë, i dhash dorën, legalizohet. Turp për mu, si ja kam dhonë votën e dirama. Jemi si fis, ne edhim, gjithë fisi jonë edhim që jemi të majtë, historikisht. Unë shpellarja që i dhash votën, që e vuar në karrike, ku është aji? Hajde, ke fotografi, hajde më thu. Hajde shkoje të qese, fiq. Fiq le të shaq. Burën po nga kanë zëllu me nga nëzirë nga shpia, o braze. Që do ka marrë, mu po? Po ja, shqipi gazetarët që janë. Anë të pri shpijat e gjithve, jo veshtime, në të kësi. Po këtë shpijat tona, vish vine nga marrën, nga vjen krishin të shpija. I këto pri shpijat, se jemi shqiptarë, na jemi shpellarë. Edhe pse më prishe shpia, nuk më gjishe shpellar. Atje kanë marrë më të madhin se jemi shqiptar. Jo shpellar, njësi ju, veri jemi një. Unë nuk jam pjestar këtu, po ku do që jam... Erë me në ngushlu. Ka marrë me në ngushlu këto mishte mi, si i prishe shpia. Shko të Kryeministri. Jo, po, shko se s'kam pare. Mi dhëmë. Ku t'ja paret? Sekserit? Po më lidhe se ka po, unë atë thritën me telefon. Po nuk e di qëfar ka ndodhë, shumë shojmë që ka ndodhë. Ata bëjnë mirë, të largohen vetë që aty, mos dalin më të zonë rrugën. Bashkim, Ramazan.
Agron, Edmond, largohuni.